Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Shqipëria konfirmoi sot 12 raste të reja me Covid-19 në 24 orë, ndërsa u shënua edhe viktima e 8 hartës së qyteteve të prekura nga koronavirusi, u shtua edhe puka me 2 raste. Nga e hëna, vetëm një person i familjes do të ketë të drejtën për të dalë për të blerë ushqime. Kryeministri Edi Rama mbori thirrje qytetarëve që të aplikojnë për marrjen e lejes, po nga e hëna nis kthimin AD shqiptarëve që kanë mbetur në vendet evropiane. Ekonomia shqiptare kaloi në recension në 3 mujorin pas tërmetit, ndërsa pandemia e koronavirusit bëri që euro të kapë sot nivelin më të lartë në 2 vitet e fundit. Ekspertët vlerësojnë se situata është artificiale. Do të flasim në këtë ditar special kushtuar koronavirusit me koleget tona për informacionet më të fundit dhe për dicimet më të fundit në të gjitha qytetet e vendit. Do të kem komunikimin të drejtë për drejta me kolegen Marcela Karapancho, Iris Rezhdën Korç, Elitiona Dokon Durrës dhe Belinda Ruçaj në qytetin e Elbasanit. Italia përjeton ditën më tragjike, shënohen 969 viktima në 24 orë, ndërsa të prekurit janë mbi 86.000. Gjithë Evropa është në luftë me koronavirusin, ndërkohë që qeveria britanike po përpiqet të shpëtojë ekonominë, ndërsa i prekur nga Covid-19 rezulton edhe kryeministri Johnson dhe ministri i shëndetësisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëhen vendi me më shumë të prekur në të gjithë botën nga koronavirusi, me mbi 94.000 të prekur. Donald Trump paralajmëron rihapjen e ekonomisë, ndërsa ekspertët thonë se në 4 muaj mund të humbin jetën 81.000 vetë. Mirëmbrëma, ju përshëndes nga ky ditar special kushtuar koronavirusit, ashtu si gjatë ditëve të tjera të javës këtu në A2 CNN. 12 është numri i rasteve të reja me koronavirus në vendin tonë, sipas përditësimit të ditës së sotme bërë i ditur nga Task Forca e Ministrisë së Shëndetësisë. Konstatohet ndërkohë një rënje e rasteve të prekura në krahasim me një ditë më parë, kur për thuajse të njëjtin numër testimesh u evidentuar 28 raste të reja. Bilanci i viktimave raportohet se ka shkuar në 8 dhe ndërkohë nga ana tjetër, sipas Task Forcës, një mjek dhe një infermier janë me stridhje dhe një të shënuarve. Por përpara se të vijojmë me hapësirat dhe materialet e tjera informative, do të shohim edhe një herë shifrat sipas qyteteve të prekura në të gjithë vendin tonë. Në Tiranë, atëherë, sipas përditësimit fundit nga Ministria e Shëndetësisë, janë 111 persona pozitiv pra nga testimi i koronavirusit. Tirana mban numrin më të lartë të prekurve, me edhe për ndarjen dhe humbjen e jetëve janë shënuar 4 jetë të humbura në kryeqytet si pasojë e koronavirusit. Vijon më tej Durrësi me 12 prekur, një prej cilëve është ndarë nga jeta, 11 të tjerë janë pacient aktiv në qytetin bregdetar. Rogozhina ka 2 të prekur, Lushnja ka 5, një ndër të cilët është jetë e humbur pra si pasojë e koronavirusit. Në Fier është rritur ndjeshëm numri i të prekurve, kemi aktualisht 21 shifrën në qytetin e Fierit, një jetë e humbur, ndërsa 20 të tjerë janë pacient aktiv që po trajtohen dhe në kushte klinike apo të vetë izolimit. Elbasani mëtej ka 5 të prekur me koronavirus, Kavaja ka 5, po ashtu dhe një prej të cilave është jetë e humbur si pasojë Covid-19. Korça ka 12 ditët e fundit. Qyteti i Korçës ka njohur rritje goxha të konsiderueshme të prekurve në situatën e koronavirusit. Do të kemi edhe komunikim të drejtë për drejtë nga Korça pak momente më vonë. Vlora ka 5 njerëz të infektuar me koronavirus, aktualisht me Covid-19. Në Shkodër janë 4, po ashtu edhe në Lezhë. Berati ka 1 të infektuar me koronavirus, Hasi 2, Kruja 1, Tropoja 2 dhe gjithashtu të njëjtën numër të prekurish ka edhe Puka 2 të infektuar pra me koronavirus, pra me Covid-19. Në të majtë të kësaj tabele, ndërkohë shihni dhe hartën e Shqipërisë, e cila na mundson për të kuptuar shtrirjen e koronavirusit në qytetet kryesore të vendit. Në fakt,
mungon përditësimi i pjesës veriut të Shqipërisë. Është kjo pra tabloja e të gjithë qyteteve të prekura. Jemi në shifrën e 186 personave me COVID-19 sipas përditësimit fundit nga Ministria e Shëndetësisë. 8 janë viktimat. Ky është numri i fatalitetit deri në këtë moment në vendin tonë, ndërsa ajo çfarë është konsideruar si lajm pozitiv është se 31 janë të shëruarit, mes tyre dhe një mjek dhe një infermier. Pra, gjithnjë referuar informacioneve të bëra publike nga Task Forca për koronavirusin dhe Ministria e Shëndetësisë. Në Itali, siç thamë dhe në titujt kryesor, është shënuar bilanci një ditor më tragjik i të gjithë kësaj periudhe. Në përditësimin e fundit, sot rreth orës 18, Mbrojtja Civile Italiane bëri ditur se në 24 orët e fundit janë ndarë nga jeta thuajse 1000 persona, konkretisht 969 persona kanë humbur jetën në Itali si pasojë e COVID-19-s. Të infektuarit gjithashtu raportohen se janë në rritje, ndërsa në gjithë botën numri i infektuarve, flasim për shifrat ndërkombëtare tashmë, ka kaluar 577.000 dhe 26.427 janë jetët e humbura deri në momentet që flasim, ndërsa të shëruarit janë 130.665 të shëruar, pra të rekuperuar, siç raportohet dhe në termat e gjithë kësaj situate. Kjo është situata aktuale në vend dhe në vendet e tjera të botës ku është përhapur koronavirusi. 12 ndërkohë, siç tham, janë rastet e reja me COVID-19 në vendin tonë, bëra ditura nga Ministria e Shëndetësisë. Konstatohet një rënje e rasteve të prekura në krahasim me një ditë më parë, kur për të njëjtin numër testimesh u evidentuan 28 raste të reja. Bilanci i viktimave shkoi sot në 8, ndërsa nga ana tjetër, siç thash, një mjek dhe një infermier janë mes 31 të shëruarve. Në 24 orët e fundit janë testuar 102 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 12 raste të reja me COVID-19. Deri në këto momente janë testuar 1246 raste të dyshuara dhe prej tyre konfirmuar pozitiv 186 raste. Gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme dhe në mëngjesin e sotëm kanë ndërruar jetë 2 pacient, një 85 vjeçare nga Tirana dhe një 66 vjeçar nga Fjeri, të konfirmuar me COVID-19 në spitalin infektiv. Për fat të keq, shkon në 8 numri i personave që kanë ndërruar jetë me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve në këtë moment të vështirë. Në shërbimin infektiv aktualisht janë të shtruar 77 pacient, 5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavione janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Harta e të prekurve nga COVID-19 është rrirë tashmë edhe në Puk dhe zgjerohet në Tiranë, Korç, Fier, Shkodër dhe Durrës. Përveç rasteve të zbuluar, për të cilat po kryhet hetim epidemiologjik dhe ku po punohet me shumë intensitet nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitiv dhe ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të kësaj sëmundje. Deputeti i Kuvendit Shqipërisë Adriatika Limadhi dhe bashkëshortja e tij rezultuan pozitiv me virusin pandemik. Nga vetë karantinimi, opozitari bëri thirrje qeverisë që të shoh kushtet skandaloze të shërbimit spitalor. Kryeministri replikoi me të në rrjetet sociale duke thënë që për vlerësimin e situatës do të flasin ekspertët. Pas dite vona, Limadhi është shtruar në spitalin infektiv të QSU-s, ku është duke u monitoruar. Deputeti Adriatika Limadhi dhe bashkëshortja e tij rezultojnë pozitiv me koronavirus dhe po qëndrojnë të vetë karantinuar. Lajmin e ka bërë të ditur vetë opozitari, i cili përmes një statusi të gjatë në Facebook akuzon kryeministrin Rama për kushtet skandaloze të shëndetësisë. Limadhi shkruan se ka zbuluar se është prekur nga COVID-19 më 24 mars dhe thot se prej asaj dite nuk ka pasur asnjë interesim nga bluzat e bardha, ndërsa denoncon kushtet jo të përshtatshme të autoambulancës që shoqëroi në sanatorium. Limadhi bën thirrje Ramës që të heqë dorë nga propaganda, por të shohë realisht situatën e vështirë
me të cilën po përballen shqiptarët. Nuk ka vënuar reagimi i shefit të qeverisë, duke i uruar shëndet e shërim deputetit Ali Madhi. I mirëkuptoi fjalët e tij të tepërta në kushtet në të cilat ndodhet, duke ju lutur të ndjek këshillat e mjekëve e të mos mbi stresohet për strategjinë e luftës, të cilën e vendosin ekspertët e shkëlqyer që kemi, jo ne politikanët. Në qytetin e Durrësit u shënua një rast i ri i infektuar me koronavirus. Totali të prekurve në këtë qytet ka shkuar në 12 të tillë. Kemi kolegen Elitiona Doko nga qyteti i Durrësit në komunikim të drejtë për drejtë, e cila do të na shpjegojë më shumë për situatën. Mirëmbrëma Elitiona, të përshëndes. A ka informacione cili është i prekuri i ri në qytetin e Durrësit? Çfarë thon autoritetet për hetimin epidemiologjik? Përshëndetje Arlin, në fakt doja të bëja një saktësim. Në rang qarku të Durrësit janë 12 raste të regjistruara, ndërsa vetëm në bashkinë e Durrësit janë 11 raste, një prej të cilëve është identifikuar ditën e sotme, që ka të bëjë me një histori udhëtimi konkretisht në qytetin e Bergamos në Itali. Bëhet fjalë për një të moshuar rreth 74 vjeçare, e cila së fundmi kishte udhëtuar drejt Italisë, ndërsa në kthimin e saj në qytetin bregdetar, pas informacioneve, por edhe përhapjes së gjerë të COVID-19 e shtyr edhe nga familjarët e saj, ajo është vetë izoluar në ambientet e banesës së saj deri në shfaqjen e simptomave vetëm pak ditë më parë. Menjëherë sapo kjo e fundit ka paraqitur simptoma me ato të ngjashme me të COVID-19, është paraqitur dhe ka telefonuar urgjencën kombëtare duke shkuar për trajtim të mëtejshëm mjekësor në spitalin infektiv në Tiranë. Nga dhënat e deritanishme bëhet fjalë se gjendja e saj shëndetësore është e stabilizuar, ndërsa fakti i moshës së saj edhe e thyer ja vështirëson edhe këtë përballje me virusin e frikshëm, duhet të theksuar. Ndërkohë, nga të dhënat për A2 bëhet fjalë dhe gjithashtu mësohet se nga hetimi epidemiologjik pranë konkretisht drejtorisë vendore të policisë, janë me 10 sekundë kanë theksuar punonjës të kësaj drejtorie, të cilët qëndrojnë të karantinuar në banesat e tyre për shkak të përhapjes edhe aty brenda këtij ambienti dhe identifikimit të 2 rasteve deri më tani si pjesë e administratës së drejtorisë vendore. Ndërkohë, sot u prezantuan masat e reja për kufizimin e lëvizjes gjatë fundjavës, të paktën kemi dhe hapësirën deri në ditën e hënë, ku na janë bërë të ditura rregullat e reja. Elition, çfarë situate paraqitej sot në Durrës sa i takon lëvizjes? Në fakt, Arlind, kufizimet e reja sa i takon fashës së re të lëvizjes qytetarë dursak, ka ende qytetarë të cilët nuk respektojnë konkretisht distancimin social dhe distancat kryesisht në ambientet të cilët ata frekuentojnë dhe që janë ato të subjekteve që qëndrojnë të hapura edhe përgjatë këtyre ditëve, furrat e bukës apo të tjera subjekte si këto, dhe pavarësisht ndërhyrjes dhe të efektive blu apo edhe të policisë bashkiake, ende nuk ka një ndërgjegjësim të qytetarëve dursak në këtë drejtim për të respektuar të gjitha udhëzimet dhe orientimet e dhëna, ndërkohë që sa i takon fashës dhe mos lëvizjes nga banesat e tyre pas orës 13, natyrisht që kjo është respektuar. Ka gjithashtu raste të identifikuara, një prej të cilëve ditën e sotme për subjekt i cili ka konkretisht lokal, i cili ka qëndruar i hapur dhe është identifikuar nga policia me klient brenda saj, çka i është aplikuar dhe gjobat e përcaktuara dhe sanksionet përkatëse monetare. Deri në momentet që flasim dhe kur ndodhemi para fundjavës, natyrisht që do të jetë një monitorim i vazhdueshëm i gjithë situatës, ashtu si kundër kemi bërë për gjatë gjithë këtyre ditëve, por që mbetet shqetësuese si kundër e theksova dhe mungesa dhe mos zbatimi i distancës sociale në subjektet të cilat vijojnë të operojnë edhe për gjatë këtyre ditëve me fasha dhe me kufizimet e orareve të tyre. Elitiona Doka, unë falenderoj për këtë raportim dhe për shkrimin e situatës në qytetin e Durrësit. Kam një tjetër kolege në komunikim të drejtë për drejt Iris Reshda, është në Korçë, do të na shpjegoj çfarë po ndodh në qytetin e Korçës, ku u zyrtarizua një tjetër rast. Mirëmbrëma Iris, përshëndes. Atëherë, çfarë mund të themi për rastin e ri që i shtohet Korçës në bilancin e të prekurve me COVID-19? Po Arlind, atëherë në listën e qyteteve të prekura me COVID-19, Korça ze vendin e tretë me 12 raste të shënuara në vetëm 6 ditë.
Ndërkohë, rastimi i fundit, i konfirmuar tashmë edhe nga Ministria e Shëndetësisë, bëhet fjalë për një mjeke rreth 60 vjeçare, e cila ushtronte profesionin e saj në Spitalin Rajonal të Korçës. Ndërkohë, nga informacionet e marra nga burime konfidenciale, bëhet me dije se 60 vjeçarja nuk ka patur kontakte me persona të infektuar apo me persona që mbase mund të jenë prekur nga koronavirusi në Spitalin e Korçës. Ky ka qenë shqetësimi më i madh edhe i punonjësve të stafit, po ashtu edhe i qytetarëve, pasi ka nga ata qytetarë që ende shkojnë në urgjencë dhe paraqiten nëse kanë shenja të gripit, të qoftë sezonal apo nëse do të jetë më pas edhe COVID-19. Ndërkohë, ne jemi interesuar edhe për historitë e saj të udhëtimit. Në fakt, mjekja në datën 3 mars ka qënë në Greqi, ku edhe ka kaluar më pas nga pika kufitare Kapshticës për drejt shtetit shqiptar. Megjithatë, ajo çka na bëhet me dije është se ajo nuk mund të jetë infektuar në shtetin grek, për shkak se në atë datë Greqia nuk ka qenë pikë risku dhe nuk ka patur të prekur me COVID-19. Ndërkohë na është hedhur poshtë edhe pjesa e infektimit në Spitalin e Korçës, pasi ajo punon si kardiologe dhe nuk ka patur kontakte me personat që mund të ndodhen në pavionin e infektivit. Ndërkohë, ne presim që të marrim edhe informacione të tjera, pasi po bëhet dhe hetimi epidemiologjik i rastit, dhe duhet thënë se Drejtoria e Shëndetit Publik është mjaft e rezervuar në dhënien e informacioneve, ndërkohë që ne kemi mësuar që i gjithë stafi mjekësor i cili operon në pavionin e kardiologjisë është tashmë i izoluar në banesat e tyre. Kjo ka ndikuar edhe punën në spital, besoj? Deri më tani Arlind, puna në spital vijon normalisht, megjithatë vetëm personat mjekët të cilët kanë qenë në afërsitë mjekës që tashmë u konfirmua me COVID-19, ata janë vetë izoluar të gjithë për 14 ditë dhe pritet nëse do të kenë shenja apo simptoma të gripit, dhe ndërkohë është bërë edhe dezinfektimi i të gjithë pavionit. Më saktë edhe më herët është bërë dezinfektimi i të gjithë ambienteve të spitalit, po ashtu janë marrë masat edhe për mjekët dhe infermierët, të cilët duhet që të gjithë ishin të pajisur me maska dhe me doreza. Si duke situata deri më tani në spital është normale dhe pritet që të shihet nëse do të ketë ditët në vijim mjek apo infermier të prekur të cilët mund të kenë patur kontakt me 60 vjeçare. Ndërkohë, siç kemi biseduar gjatë gjithë këtyre ditëve iris, kemi patur një rast të vetë karantinimit punonjës të vetë kadastrës disa ditë më herët. Çfarë po ndodh me hetimin epidemiologjik në këtë rast? Hetimi epidemiologjik vijon edhe me rastin e 53 punonjësve të kadastrës të Korçës, duke qenë se e fejuara e 30 vjeçarit i cili ka qenë i pari i prekur me COVID-19 në qytetin e Korçës, punonte aty si juriste. Dhe ndërkohë, ne kemi kontaktuar edhe me personelin dhe me punonjës të kadastrës, të gjithë na kanë bërë me dije se ende askush nuk ka simptoma të gripit, dhe si duket situata aty është normale, edhe megjithatë institucioni është tashmë i mbyllur, nuk funksionon, deri në momentin që të gjithë punonjësit do të rezultojnë negativ dhe do të fillojë sërish puna edhe në këtë institucion. Sot, Iris, ne kemi raportuar se në Korçë ka patur radhë në post për pagesën e invaliditetit. Çfarë mund të na thuash? Po Arlind, ishte rreth orës 10 të paraditës së sotme, kur ka patur dyndje në postën shqiptare. Kryesisht kanë qenë personat që do të merrnin në pensionin dhe kempin e invaliditetit, ndërkohë që me sa pam edhe ne në këtë institucion nuk ka patur policë bashkiak të cilët mund të kontrollonin qytetarët të cilët do të mbanin radhën. Fillimisht ata kanë qenë të ngrumbulluar, më pas është dashur policia e shtetit të ndërhyjë duke i larguar nga njëri tjetri në distancën që ata duhet të respektojnë. Megjithatë, kishte radhë të gjata pritjeje, shumica e personave kishin më shumë senjor që prisnin në post për të marrë qoftë edhe një certifikat. Megjithatë, situata u normalizua që pas ndërhyrjes së policisë së rendit dhe shpresoj që edhe ditët në vijim nuk do të ketë
dyndje në për institucione apo edhe në për dyqane dhe supermarkete, duke qenë se tashmë u vendos edhe rregulli i lirit, të cilën do të jetë vetëm një person nga familja i cili do të bëjë edhe pazaret. Irisë Reshda, të falenderoj për këtë pasqyrim të situatës në qytetin e Korçës. Belinda Ruçaj në Elbasan na pret për të komunikuar tani. Belinda, mirëmbrëma, përshëndes. Në Elbasan janë prekur 5 qytetarë nga koronavirusi, por duket se një pjesë e komunitetit në qytet kanë probleme për të përshtatur me situatën, përfshirë këtu dhe izolimin. Sot, ndërkohë, përmendim që është zhvilluar një tjetër protest në Elbasan, apo jo? Çfarë kërkojnë qytetarët? Mirëmbrëma Arlind, ashtu sikur se e thatë dhe ju në qytetin e Elbasanit, mëngjesin e sotëm janë zhvilluar 3 protesta në 3 lagje të ndryshme. Bëhet fjalë për lagjen në SHU, stacionin e trenit, por gjithashtu edhe për lagjen Beqir Dardha, ku të treja këto zona banimi banojnë pra qytetarë të komunitetit rom dhe egjiptian. Nga intervistat që kemi marrë ditën e sotme me qytetarët, kanë shfaqur ankesat e tyre lidhur me institucionet vendore për mungesë vëmendje nga ana e tyre, pasi sipas qytetarëve gjithmonë, duke ju referuar gjithçka që ata kanë shprehur mëngjesin e sotëm, janë të lënë jashtë vëmendjes së institucioneve. Ata kanë nevojë për ushqime, për medikamente dhe sipas tyre, prej muajsh ndihma ekonomike nuk u është dhënë, çka vështirëson edhe më shumë jetesën e tyre, ku merret parasysh edhe fakti që shumë prej tyre janë të papunë për shkak edhe të mungesës së arsimit, duhet thënë. Shumë prej tyre kanë mundësi të vetë punësohen apo të tregtojnë prodhime të ndryshme, por duke qenë se të gjithë qytetarët në Elbasan janë të vetë izoluar, ashtu sikur se e gjithë Shqipëria, krijon edhe këto vakume që për ta janë shumë të mëdha. Qytetarët gjithashtu të komunitetit e rom dhe egjiptian janë shprehur se institucionet vendore kanë shpërndar ndihma ushqimesh, por edhe medikamente me lista të përzgjedhura, që sipas tyre nuk është e drejtë. Pra kanë qenë selektiv në përzgjedhjen e rasteve. Kjo në fakt ka dashur një përgjigje edhe nga ana e bashkisë së qytetit, edhe pse kam tentuar gjatë gjithë ditës, por nuk kam asnjë reagim nga Bashkia e Elbasanit, por nëse do t'i referohesha qytetarëve, ata sot kanë dalë në protestë dhe për më pak se 2 javë në qytetin e Elbasanit janë zhvilluar 4 protesta. Edhe banorët në stacionin e trenit, edhe ata të lagjes së NSH-us kanë shfaqur të gjithë të njëjtat kërkesa. Kanë një mungesë vëmendje nga ana institucioneve dhe se kërkojnë ushqim për shkak të mungesës parave për t'i bler vetë pra këto pazare. Ndërkohë që në një minimarket të lagjes Beqir Dardha, zonja e këtij minimarketi na ka rrëfyer gjatë intervistës se lista e borxheve që banorët kishin në këtë minimarket ishte e gjatë dhe se kapte shifrën rreth 3 milion lek të vjetër, që për të ishte një bllokim, pasi as ajo nuk mundej dot të furnizonte dyqanin dhe se kishte vendosur të mbyllte dyqanin duke mos i shërbyer më as banorëve. Këto situata kishin sjell kaos në lagjen Beqir Dardha, por gjithashtu edhe acarim të banorëve. Të irrituar kanë kërkuar nga Bashkia e Elbasanit ndihmë për ushqime, për ilaçe dhe sigurisht për të shpërndar ndihmën ekonomike, që sipas banorëve ishte me mungesë prej 3 muajsh nuk ishte dhënë ndihma ekonomike. Belinda, ndërkohë, çfarë mund të themi për gjendjen e të prekurve me koronavirus në Elbasan? Ndërsa sa i takon gjendjes së të prekurve, në qytetin e Elbasanit numri mbetet 5 persona të prekur që përkatësisht janë vetëm 2 familje, çifti i parë i bashkëshortëve dhe banues në lagjen 5 Maj dhe çifti i dytë i bashkëshortëve, zotëria 62 vjeçar dhe korrigjoj dhe bashkë me 2 fëmijët e tij, madhor duhet thënë, bashkë me 2 djemtë e tij që këta të fundit janë vetë izoluar në shtëpi bashkë me nënën e tyre, ndërsa nuk kanë shenja klinike. Vetëm zotëria 62 vjeçar vjontet ende në infektivin e Tiranës, ndërsa nuk ka raste të reja, por sa i takon masave ruajtjes së distancës, qytetarët e Elbasanit vijojnë të jenë ende të papërgjegjshëm dhe të pandërgjegjësuar, pasi në supermarkete, furra buke apo farmaci shihet jo vetëm radh, por ajo që vihet të re nuk ruhet distanca dhe një pjesë e tyre mbeten ende të
pa ndërgjegjësuar sa i takon kujdesit personal për vendosjen e maskës apo edhe dorezave. Belinda Ruçaj, të falenderoj për këtë komunikim dhe pasqyrimin e situatës në qytetin e Elbasanit. Spitali i Lezhës mund të rikthehet në normalitet pasi gjithë personeli i spitalit të testuar për COVID-19 ka dalë negativ. Pas rastit të një paciente me COVID-19 që ishte shtruar në repartin e ortopedisë aty, ky repart u mbyll dhe stafi mjekësor, gjithashtu dhe ai sanitar ju nënshtruan tamponimit. Por fatmirësisht asnjë nga stafi nuk ka rezultuar siç bëhet e ditur pozitiv. Në këto kushte, edhe pas dezinfektimit ambienteve të spitalit të Lezhës, ky i fundit pritet që të rikthehet funksionimit normal. Në qytetin e Lezhës, ndërkohë, deri më tani janë shënuar 4 raste të infektuar me COVID-19, ndërsa prej 2 ditësh nuk janë raportuar asnjë rast i ri. Orët e lëvizjes në qytetin e Shkodrës janë kthyer në një rrezik real për përhapjen e virusit të ri korona. Tregtia, lëvizja e njerëzve dhe ajo e automjeteve jo vetëm që bëhet pa asnjë kufizim, por duket se rrugët popullohen me më shumë njerëz se sa zakonisht. Tregtarët nuk respektojnë masat duke mbuluar me plastmas produktet bujqësore që tregtojnë, ndërsa njerëzit janë të shumt në xhiro duke mos respektuar as distancat. Kjo situatë është e përditshme në qytetin e Shkodrës dhe izolimi që bëhet pas orës 13 deri në orën 5 mëngjesit të ditës tjetër, duket se nuk ka asnjë kuptim me këtë masivitet njerëzve që dalin në qarkullim. Krijimi i disa mundësive alternative për pagesën e faturës së energjisë elektrike nuk ka shmangur radhët në pikat AUSH-s këtu në kryeqytet. Qytetarët thanë për Radio CNN se nuk kishin mundësi ta kryenin veprimin online. Javën e dytë të izolimit, qytetarët i kanë kufizuar daljet e tyre në ato për nevoja të domosdoshme. E tillë është shlyerja e faturës së energjisë. Ndonse pagesat mund të bëhen në post, në pikat e transfertave të parave, në portalin qeveritar e-Albania apo nga shtëpia përmes aplikacioneve bankare, sportelet e kujdesin ndaj klientit të OSHE vijojnë të presin 10 qytetar. Sa keni që më prisni? Unë kam më shumë se gjysore kam. O të punohet me sportel, të njerëzit janë çdo 1 metër e gjysmë lek me fjalë shif si ka shku rralla, apo futën e ne në rrugica. All me fjalë me ne në rralla, all me dal shtëpi, all me mos me dal shtëpi. Pagesat online që do të kursenin qytetarëve daljet nga shtëpia nuk janë të mundshme për gjithkënd. Nuk ka mundësi të me pagu online. Nuk ka mundësi të kështu që do detyrohem, ja kam detyruar me ardhu me qenë se duhet me u pagu muaj patjetër. Po ne që s'kemi si dim akoma të online që janë këto, vim vetë, kështu që jemi detyruar dalim. Pavarësisht situatës së COVID-19, qytetarët kanë detyrim të paguajnë faturat e energjisë elektrike. E vetmja lehtësi e dhënë nga qeveria në këtë drejtim është falja e kamat vonesave që debitorët kanë për periudhën deri në 31 dhjetor 2019. E përmendëm më herët në titujt kryesor, por me Marcela Karapançon do të mësojmë më shumë për masat e reja për kufizimin e lëvizjeve. Mirëmbrëma Marcela, të përshëndes. Atëherë, duke nisur nga nesër kemi një tjetër periudhë izolimit ngjashme me atë të fundjavës kaluar, apo jo? Çfarë u bë ditur sot nga kryeministri? Po Arlin, do të vijojnë në orët e zgjatura të shtetërrethimit, do të ketë qarkullim edhe për gjatë ditës së nesërme, pra të shtunën nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 për të vijuar më tej me ndalimin e qarkullimit të gjithë qytetarëve në pjesën më të madhe të vendit, sidomos Tiranën që zoti Rama është referuar, do të ketë edhe disa rregulla të reja për qendrat urbane dhe sigurisht pas orës 13 të ditës së nesërme do të duhet të presim 40 orë për të dalë secili prej nesh nga banesat e tyre për shkak edhe të masave të cilat janë vënë nga qeveria dhe që duhet të respektohen deri në orën 5 të mëngjesit të hënës, kur do të nisë sërish java, do të ketë një tjetër ritëm, sidomos për ata të cilët do të kenë mundësinë të kenë të njëjtat leje qarkullimi për automjetet, por do të ketë rregulla të tjera dhe të përforcuara për gjithë ata që do duan të dalin për pazaret e ditës. Sot, më shumë se sa izolimi gjatë fundjavës të rogjë vëmendje rregull i ri, pra siç po e përmendje edhe ti Marcela, për dal nga shtëpia në oraret e lejuara, mund të na shpjegosh si do të merret leja për të dal nga banesa, për të kryer pazarin apo për të shkuar në farmaci?
Po, Arlind, sot Kryeministri Rama ka dhënë detajet të reja duke përshkallëzuar kështu dita ditës edhe të gjithë formatin e lëvizjes së qytetarëve. Do të vijojnë të jenë ekzistuese lejet që janë marrë përmes aplikimeve në drejtorinë e policisë për qarkullimin e automjeteve. Do të jetë i vlefshëm gjithashtu edhe leja që është marrë në fakt për sa i përket vajtjes në punë në oraret 5 deri në orën 13, por do të kemi edhe një leje tjetër që i shtohet masave të shtuara. Në e-Albania, portalin qeveritar, do të duhet që gjithë secili prej nesh të aplikoj të paktën vetëm një person për familje për të bërë pazaret e ditës. Nëse do të dilni për të vajtur në farmaci, për të marrë shërbimet apo për të blerë diçka në dyqan, duhet që vetëm një pjesëtar. Për ta saktësuar procedurën, pasi kam pasur me dhjetra SMS në telefonin tim edhe personal, por jo vetëm edhe në redaksinë A2 CNN kanë ardhur shumë kërkesa për të mësuar se si do të procedohet pra për ata të cilët kanë mundësi aksesi në e-Albania, por jo vetëm edhe ata për të cilët nuk kanë një smartphone. Pikë së pari, secili prej nesh duhet që në ketë të saktë emrin e personit që do dali të bëjë pazaret dhe përmes hyrjes në portalin e-Albania do të duhet të bëhet fillimisht regjistrimi. Atje ku lexon hyr ose regjistro. Regjistrimin në rast se qytetarët nuk kanë marrë më përpara një shërbim nga e-Albania, do të duhet të vendosin të dhënat e kartës së tyre të identitetit e më pas do të duhet të plotësojnë të dhënat personale dhe të vendosin një fjalë kalim për të vendosur në fund edhe klikimit tek regjistrimi. Ky është hapi i parë. Pra, nëse nuk kemi një account, një projekt ekzistues në e-Albania, do të duhet të regjistrohemi. Më pas do të duhet të kërkoni leje për dalje. Këtu fillon procedura për marrjen e autorizimit digital për të dalë nga banesat për të bërë pazaret e ditës. Dhe kjo nis nga e hëna. E theksojmë nga e hëna, vetëm një person do të duhet të dalë për të bërë pazaret e ditës dhe kjo do të jetë me orare. Sipas të dhënave që janë në e-Albania, do të duhet të zgjidhet orari, emri, personi, atje dalin automatikisht emrat e gjendjes sipas gjendjes civile dhe trungut familjar. Ju do të zgjidhni një prej personave që do të dalë për të bërë shpenzimet dhe blerjet pra të ditës dhe për të vijuar më tej me orarin e zgjedhjes, do të jetë data dhe orari. Qytetarët kanë 60 minuta kohë për të bërë të gjitha blerjet e për të rikthyer sërish në banesat e tyre për të mos dalë më pas orës 13:00. Ndërkohë, në këtë mënyrë të re për të dalë dhe për të kryer veprimet e nevojshme, Marcela, përfshihen të gjithë qytetarët, çfarë ndodh me pensionistët, me të moshuarit? Do të kemi disa diferencime, Arlind, pasi ata të cilët do të kenë mundësi që të përdorin iPadin, të përdorin kompjuterin apo celularët smartphone, do të kenë akses të menjëhershëm në një email që i kthehet mbrapsh për të marrë të skanuar lejen e qarkullimit digital për të bërë pazare. Por për ata të cilët nuk e zotrojnë një celular smart, do të duhet që të dërgojnë një mesazh në numrin 55 155. E theksoj edhe një herë, do të duhet të dërgojnë një mesazh në numrin 55 155. Është ky numri që është vënë në shërbim të qytetarëve dhe do të duhet të shkruajnë atje numrin e saktë të ID-së së tyre, të kartës së identitetit, një hapësirë boshe e për të vendosur më tej orarin. Nëse do duan që pazarin ta bëjnë në orën 10:00, do të duhet ta shënojnë pikërisht këtë orar. Ky mesazh dërgohet në numrin që unë e sipër përmenda dhe do të jetë sigurisht pa pagesë, por që do duhet që konfirmimi të vi brenda 24 orëve. Nëse do të duhet që ata që kanë një smartphone ta kenë këtë njoftim brenda momentit që vjen menjëherë regjistrimi, për sa i përket atyre të cilët do të duhet të dërgojnë mesazh të thjeshtë me celular që nuk janë smartphone, atëherë duhet të presin 24 orë. Për sa i përket pensionistëve, nuk ka asnjë lloj mënyre që ata të dërgojnë mesazhe apo të përdorin tabletat, celularët e zgjuar për të dërguar për të bërë pazare. Pensionistët sipas kryeministrit Edi Rama do ta kenë të ndaluar kategorikisht të dalin nga banesat e tyre. Pra, çdo mesazh që ata do të dërgojnë do t'u refuzohet. Asnjë prej pensionistëve nuk duhet të dalë nga banesa, ndërkohë që këtu më lejo të shtoj Arlin edhe faktin se kjo është një leje e veçantë dhe nuk lidhet me lejet që janë për të lëvizur si për punë apo edhe për automjetet. Kush del nga shtëpia për të bërë pazare pa një leje nga e hëna pas orës 5 deri në orën 13,
do të gjobitet, do të ndëshkohet, por gjithashtu nëse ka një kërkesë për të pasur leje qarkullimi të posaçme për gjatë këtyre orëve, do të hiqet edhe kjo leje, ka deklaruar kryeministri Rama, duke përshkallëzuar edhe një herë më shumë masat në luftën kundër COVID-19. Sot, ndërkohë, Marcela, kreu i qeverisë deklaroi se është gjetur dhe zgjidhja për të kthyer shqiptarët që kanë mbetur jashtë për shkak të kufizimeve në transportin ndërkombëtar. Si do të veprohet me ta? Po Arlind, ka pasur për gjatë këtyre paktën 2 javëve të fundit, kur kemi pasur edhe mbylljen më të shumë të linjave ajrore, shumë shqiptarë, me dhjetra me qindra shqiptarë të cilët kanë mbetur jashtë kufive dhe nuk po rikthehen dot. Ministria e punëve të jashtme deri më tani ka deklaruar se sidomos për shqiptarët të cilët janë me lejet periodike, pra 90 ditorit, nuk do të ketë penalizime, por megjithatë do duhet që shqiptarët të kthehen në atë dhe pikërisht zoti Rama duket se ka dhënë një lajm të mirë sot për sa i përket rikthimit të tyre, pavarësisht se ai tha se ka shumë që janë të gatshëm edhe të paguajnë vetë biletat përmes lasgushit, do të jetë Air Albania, e cila në fakt ka marrë përsipër rikthimin në atë dhe të gjithë shqiptarëve të cilët duan dhe duhet të kthehen pasi kanë mbetur jashtë kufive për shkak të mbylljes së linjave ajrore, dhe kjo do të nisë nga e hëna si procedurë. Do të bëhet edhe një riskedulim i të gjithë atyre që kanë mbetur, të dhënat janë dhe database po merret nga Ministria e Punëve të Jashtme, por edhe nga Policia e Shtetit për të pasur mundësinë e një numri total të gjithë atyre që kanë mbetur jashtë Shqipërisë dhe që duhet të kthehen. Do të ketë një llogaritje të personave dhe lasgushi do të ngrihet nga e hëna për të sjellë në Shqipëri të gjithë ata shqiptarë që kanë mbetur jashtë kufive. Ndjekim se çfarë ka deklaruar më saktësisht zoti Rama. Unë po bëhem dhe të gjithë ne po bëhemi copash. 14 copash për ditë dhe për natë, që të mos lëm asnjë për jush vetëm, as edhe një. Me këtë premtim, Rama njofton edhe rikthimin e shqiptarëve që kanë mbetur jashtë kufive të mbyllur nga pandemia botërore. Air Albania i është përgjigjur pozitivisht kërkesës së kryeministrit për të mundësuar kthimin e shqiptarëve pa pagesë. Ne do të nisim, dhe ky është një lajm i mirë për ta besoj, ditë dhe hënë fluturimet për t'i sjellë natëve. Nesër do të publikojmë, besoj, kalendarin e misioneve të riadhësimit dhe pikat përkatëse, ku do të bëjmë embarkimin e personave të listuar tani më. Këto misione do t'i kryejmë pa pagesë nga ana e individëve, dhe unë besoj se i takon lasgushit t'i sjell njerëzit tanë në shtëpi. Rama përsëriti dhe njëherë angazhimin për të falur kamatvonesat e energjisë elektrike deri më 31 dhjetor 2019, por e vë theksin të taksat që e mbajnë në këmbë arkën e shtetit. Qeveria mbahet me kontribute nga secili, sipas asaj që i takon, pagesa, detyrimesh e taksash dhe jo me dëshira dhe me dokra rrjetesh sociale. Për shembull, ne falem kamatvonesat, i falem se jemi në luftë. Për ndryshe kurrën e kurrës, unë nuk do pranoj logjikën e faljes tyre. Por ama kjo, kuptoheni, e dobëson OSHE, nuk e forcon. Dhe nëse këtë goditje në financat e saj, kompania që ju sjell drita në shtëpi, mund dhe duhet ta mbajë për të lehtësuar të gjithë njerëzit, sidomos ata më në nevojë, mos pagesa e dritave e rrëzon për tokë sistemin tonë elektroenergjetik, duke krijuar një efekt shkatrues, zinxhir në arkën e shtetit. Kreu i qeverisë apelon dhe njëherë qytetarët që të respektojnë masa drastike për ta kaluar sa më lehtë këtë situatë të vështirë. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam dhe informacionet që përcolla. Partia Demokratike akuzon qeverinë se nuk po bën transparencë për ndihmat sociale dhe ato ndaj biznesit. Sipas ish deputetes Jorida Tabaku, nuk ka ende një përgjigje se çfarë do të bëhet me mirat të papunët përjashtuar nga skema sociale, që tashmë janë të izoluar. Mungesa e transparencës për ndihmën e parashikuar për shtresat në nevojë është shqetësimi që ngre Partia Demokratike. Ish deputetja Jorida Tabaku thotë se akti normativ i miratuar të dielën ende nuk është detajuar. Se paketa ofruar nga qeveria është e pamjaftueshme dhe nuk zgjidh absolutisht nevojat që kanë sot shtresat në nevojë. Sot llogariten mbi 65.000 deri në 80.000 biznese të vogla, të cilat kanë mbyllur dyert dhe janë pas një aktivitet si pasojë e masave të marra për parandalimin e pandemisë. Rreth 35.000 në rastin më të mirë janë të përjashtuar nga paketa që ofron qeveria. Çfarë do të ndodhë me ta? Kush do të kujdeset për ta?
Thirrja e tabakut ndaj qeverisë është që të anullohet çdo transakcion tjetër deri në tejkalimin e kësaj situate e për të shkuar në ndihmë atyre që kanë më shumë nevojë. Qeveria duhet të veprojë pa asnjë vonesë për t'i ardhur në ndihmë familjeve në pamundësi për të ushqyer fëmijët e tyre. Ky është një detyrim i saj ligjor dhe kjo nuk është çështje as e dëshirës dhe as e vullnetit të Edi Ramës. Ditët e vështira të ekonomisë shqiptare nuk nisin me pandeminë e koronavirusit. Instituti i Statistikave raportoi se në 3 mujorin e fundit të vitit 2019, ekonomia shqiptare shënoi rritje negative, ose thënë ndryshe, në këtë periudhë ekonomia shqiptare ka qenë në recesion. Kjo për shkak të ndikimit që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit. Tërmeti 26 nëntorit e futi ekonominë shqiptare zyrtarisht në recesion. Diçka e tillë nuk ndodhte që prej vitit 2014 dhe vjen për shkak të goditjes që morën sektorët e ekonomisë dhe veçanërisht ndërtimi. Sipas të dhënave të Instat, në 3 mujorin e 4, produkti i brendshëm bruto u tkur me 0.15% krahasuar me një vit më parë. Ndërtimi pësoi rënien më të fortë, ndikuar nga pezullimi i dhënies së lejeve të reja në qarqet e prekura, si dhe nga goditja e tregut nga efekti psikologjik i tërmetit. Paralizimi për disa ditë i dyqarqeve kryesore Tiranë dhe Durrës u ndje edhe në sektor të tjerë, si bujqësia, aktivitetet profesionale dhe administrative, si edhe në sektorin e informacionit dhe komunikacionit, ndërsa mbyllja e industrisë së lorave të fatit vijoi të kishte një efekt negativ në ekonomi, efekt që pritet të përfundojë në fillim të këtij viti. Me të dhënat për 3 mujorin e 4, Instat vlerëson se për vitin 2019, ekonomia shqiptare u rrit me vetëm 2.21%, shumë më poshtë parashikimeve të qeverisë dhe institucioneve të tjera financiare ndërkombëtare. Në kushtet e pandemisë së Covid-19, ekonomia shqiptare pritet të mbetet në recesion edhe gjatë 3 mujorit të parë të 2020-s, duke vënë në pikpyetje edhe planet e qeverisë për të marrë borxh në tregun e jashtëm. Euro pësoi një rritje të pazakont në tregun tonë të këmbimit valutor. Moneda europiane u këmbye sot me 128.1 lek, duke u forcuar me gati 3 lek kundrejt një ditë më parë. Ky është niveli më i lartë i euros në 2 vitet e fundit dhe një forcim i tillë nuk i përgjigjet logjikës ekonomike. 3 janë faktorët që mendohet kenë ndikuar. Goditja e fortë në tregun e këmbimit, euro ka përcyer në nivelin e 128.1 lekëve, sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, bëhet fjalë për një rritje ditore prej 2.77 lekësh. Ky është niveli më i lartë që ka shënuar moneda europiane në 2 vjet, që prej prillit të 2018-s. Në rritje të fortë janë edhe valutat e tjera si dollari amerikan dhe paundi britanik. Ekspertët vlerësojnë se bëhet fjalë për një situatë artificiale, e ndikuar kryesisht nga pasiguria e lartë, veçanërisht pas lajmeve për goditje të sektorëve të turizmit dhe eksporteve, që janë edhe gjeneruesit kryesor të valutës. Nga ana tjetër, në treg po konstatohet një mungesë fizike e euros, kjo për shkak të mbylljes së fluturimeve ajrore të disa linjave me Tiranën. Burime nga Banka e Shqipërisë bëjnë të ditur për A2 CNN se janë marrë masat që kjo çështje të zgjidhet dhe pritet që së shpejti bankat të sjellin euron fizike nëpërmjet një charteri. Një tjetër element që mendohet se po ndikon në forcimin e euros është edhe mosaktivizimi i paras nga aktivitetet informale, që për momentin po qëndron e fjetur për shkak të pezullimit të aktivitetit ekonomik në vend. Për të folur më në detaje për këto zhvillime, kemi në komunikim të drejt për drejt producenten ekzekutive për ekonominë dhe biznesin, këtu në A2 CNN, Aurora Sulçen. Aurora, mirëmbrëma, përshëndes. Mirëmbrëma Lind. Si duhet të presim, çfarë do të presim, si do të jetë ecuria e euros? Në fakt, tregu i këmbimit është treg likuid, është shumë i paparashikueshëm dhe si rrjedhim janë një sër faktorësh të cilët të ndikojnë. Ne i analizuam 3 elementët kryesorë të cilët kanë kushtëzuar edhe një forcim të fortë të monedës europiane ditët e fundit, duke u ndalur pikërisht tek një kombinim i pasigurisë që ka shkaktuar tashmë tek të gjithë agjentët ekonomik, duke përfshirë këtu qytetarët dhe bizneset, pikërisht situata dhe emergjenca shëndetësore krijuar nga koronavirusi. Elementi i dytë është një mungesë e euros fizike në tregun e këmbimit. Dhe kjo gjithashtu rrjedhoi e situatës me Covid-19. Janë linjat ajrore të cilat tashmë me Tiranën janë mbyllur një pjesë dhe nëpërmjet tyre bëhej dhe transporti i euros dhe valutës cash, pra valutës fizike.
Kjo ka bërë që mbyllja këtyre linjave të çojnë një mungesë të euros në tregun e këmbimit. Unë kam konfirmuar të lajm zyrtarisht edhe nga Banka e Shqipërisë, si autoriteti mbikëqyrës bankar, dhe më është konfirmuar që do të ketë një ndërhyrje dhe bankat tregtare tashmë do të kontraktojnë një charter për të sjellë euron fizike dhe për të furnizuar kështu tregun, me qëllim që kjo të mos çojë në një forcim artificial të monedhës europiane, e cila është gjerësisht e përdorshme në ekonominë shqiptare. Elementi i tretë ka të bëjë edhe me mungesën e aktivizimit të parave dhe valutës që rrjedh nga aktivitetet e padijshme në Shqipëri, duke futur këtu evazionin, forma të ndryshme të korrupsionit, por edhe të ardhurat që gjenerohen nga aktivitetet e padijshme. Aktualisht duke qenë se gjithë ekonomia shqiptare është paralizë, institucionet punojnë, duke qenë se ka një bllokim edhe të tregjeve të caktuara, siç është ai i blerjes dhe shitjes pasurive të patundshme. Këto paradet që ekzistojnë në vend nuk janë të aktivizuara. Por nga ana tjetër ka edhe një sër elementësh, ka një mungesë të valutës që rrjedh edhe nga kanalet kryesore që i gjenerojnë atë, dhe nuk kuptoj këtu të ardhura nga turizmi. Vjet në këtë kohë kishin turist, çka automatikisht ata linin valutë dhe kryesisht euron në ekonominë shqiptare. Sot dhe këto muaj për shkak të tërmetit e më pas situatës pandemisë botërore me koronavirusin, kjo është një ardhur që mungon në ekonominë shqiptare. Remitancat, apo ndryshe siç një ndërgesat e emigrantëve, duke qenë se në këtë periudhë emigrantët shqiptar kanë të njëjtat probleme në vendet ku jetojnë dhe punojnë, rrjedhimisht kjo është një tjetër e ardhur e cila ju mungon në valutë mira familjeve shqiptare. Eksportet janë një tjetër sektor i cili gjeneron para në ekonomi. E kemi thënë vazhdimisht në kronikat tona apo dhe në emisionin A2 Business, që eksportuesit po kalojnë ditë vështira dhe i referohemi kryesisht fasonëve, të cilët në këtë periudhë do të bënin porositë, kryesisht është me Italinë, janë kontraktorët kryesorë të kësaj industrie. Aktualisht edhe këta nuk mund të gjenerojnë valutë në ekonomi. Një konglomerat i të gjithë këtyre faktorëve bën që sot euro në ekonominë shqiptare të mungojë dhe shpishur balanca ndërmjet kërkesës dhe ofertës. Kjo ka bërë që forcimi i monedhës europiane të jetë aq i madh, gati me 3 lek ka qenë ditën e sotme kundrejt një dite më parë, dhe forcimi vijon tashmë prej 3-4 ditësh. Por siç e thash më lart dhe ashtu siç ekspertët parashikojnë, bëhet fjalë për një forcim dhe një situatë artificiale dhe pritet që të paktën analizimin e këtyre faktorëve, monedha europiane kundrejt lekut dhe valutave të tjera të rikthehet në normalitet së shpejti. Instanti Auror, si që ndoqëm dhe nga materiali më hershëm, konstatoi recesion në ekonominë 3 mujorin e fundit 2019 për shkak të tërmetit. A pritej kjo? Çfarë do të vijojë më tej? Sigurisht që pritej, ishte parashikuar në fakt edhe nga qeveria shqiptare që bëri rishikimin e buxhetit në fund të vitit nëpërmjet një akti normativ, që do të kishte një ngadalësim të ndjeshëm për shkak të situatës dhe kryesisht ndikimit të sektorit të ndërtimit. Ishte edhe kjo në fakt Instituti Statistikave vlerësoi në publikimin e produktit të brendshëm bruto në analizën e sektorëve që ndikuan dhe ndërtimi ishte kryesori. Jo vetëm për shkak të bllokimit të dhënies së lejut të ndërtimit, por edhe pasigurisë dhe tronditjes që përsoi nga pikpamja psikologjike e cëlia e të gjithë këtij tregu. Dhe kjo bëri që qeveria të rishikonte në rënje rritjen ekonomike për 3 mujorin e fundit, rrjedhimisht për të gjithë vitin 2019 nga 3.7 në 2.7. Por të shifrat zyrtare treguan që cëlia ka qenë akoma më negative dhe mesatarja e 4 mujorëve rezultoi me 2% për vitin 2019. Pra ekonomia shqiptare vitin e kaluar u rrit me vetëm 2%. Ajo që blen teksohet është edhe ky vit ka nisur mbar, jo vetëm për shkak të pasojave të tërmetit, por pritej që të paktën të ardhurat që do të gjeneroheshin nga donacionet e huaja, nga të ardhurat mbi 1 miliard euro që u gjeneruan nga konferenca e donatorëve, do të shërbenin një valvulë e cila do të pomponte paranë ekonomi nëpërmjet programit të rindërtimit, dhe kjo automatikisht do ishte një stimul për të bënë lëvizje motorët e ekonomisë. Por me situatën e koronavirusit, duket se ky efekt tashmë është amortizuar. Qeveria shqiptare vetëm disa javë më parë shikoi me akt normativ buxhetin në shtetit pikërisht për të gjeneruar të ardhurat kryesore që i duheshin në bazë të planit A financiar dhe kryesisht 120 milion euro që do të shkonin fillimisht në mbështetje për sektorin e shëndetësisë, gati 65 milion euro do duheshin për mikrobizneset, por edhe për shtresat e nevojë, me dhënien e një page dhe me dyfishimin e pagesave për biznesin e vogël, do duheshin 10 milion dollar për Ministrinë e Mbrojtjes, 10 milion
milion do duheshin për fondin rezerv, pra ishin këto para të cilat ajo gjeneroi nëpërmjet buxhetit shtetit. Dhe kjo çon që edhe rritja ekonomike të rishikojë në ulje, ndjeshëm nga 4.1% që ishte parashikuar për 2020 në 2%. Gjithsesi, askush nuk di të thotë se sa do të jetë efekti i pandemisë së koronavirusit. Nëse do të ishin në këto nivele, do të ishin të gjithë shumë të kënaqur. Por faktikisht do gjithë do të varet nga periudha që do të zgjasë kjo pandemi dhe rrjedhimisht edhe nga fondet që do të kërkojë. Çka do të bëjë që qeveria ashtu do të jetë detyruar që të kalojë në skenar B, C dhe ndoshta edhe D, siç ka deklaruar tashmë edhe kryeministri Rama, ku B-ja dhe C-ja më të mundshëm do jenë emetimi i paras, rritja mundshme e borxhit dhe në fund edhe prekja e rezervës valutore. Duke qenë se përmende Auror, në rang ekspertësh çfarë pritet? Pra, nga ndikimi i pandemisë, pritet sërish recesion? Të gjitha do donim që kjo të mos ndodhte, Arlind, por fakti që tërmeti na çon në recension në një tremujor duhet parë që buxheti i shtetit është paralajmëruar që do përballet me një rënje të fortë të ardhurave, çka do të thotë që do jemi në ditë të vështira ekonomike. Nëse do të vijojë për një kohë shumë të gjatë, tremujori i parë mund të jetë në recension, duhet parë pastaj se si do të vijojnë 3 tremujorët e mbetur. Dhe pikërisht sepse dihet rritja ekonomike mblidhet si mesatare të 3 tremujorëve. Duhet parë pastaj se sa kohë nëse do zgjas me muaj të tërë, atëherë padyshim që do çojnë në një ngadalësim të fortë ekonomisë shqiptare, por gjithçka mbetet e paparashikueshëm, jo vetëm për ekonominë shqiptare, por tashmë për ekonominë botërore. Ajo që ekspertët i trëmben fort është se ndikimi i koronavirusit në ekonominë botërore, sepse kjo çështje nuk është lokale, nuk është vetëm për ekonominë shqiptare, është një çështje globale. Dhe ajo që është thënë tashmë edhe nga ekspertët e ekonomisë botërore, është pranuar edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar që ka vendosur një fond në ndihmë të të gjitha vendeve anëtare dhe vendeve të prekura nga COVID-19, është se goditja do të jetë shumë e fortë se ajo e krizës financiare e 2008-s në fillim në ekonominë amerikane, më pas u përhap në Evropë dhe në gjithë ekonominë botërore. Nëse atëherë ekonomisë u deshën 5 vjet ekonomisë botërore për t'u ngritur, sipas ekspertëve të ekonomisë botërore, me ndikimin e koronavirusit në ekonominë e përbashkët, pra në ekonominë globale, ngritja do të kërkojë akoma më shumë kohë. Aurora Sulço, unë të falenderoj për këtë komunikim dhe informacionet që na përcjellë. Faleminderit ju, Arlind. Ndërkohë të nderuar shikues, do të shohim edhe një herë përditësimin e shifrave globale sa i takon impaktit që koronavirusi COVID-19 po i bën 176 shteteve të ndryshme të botës. Pra është kjo shifra zyrtare e vendeve të prekura nga koronavirusi, pra 176 shtete të ndryshme të botës ka të infektuar me virusin e ri, i cili prej gati 3 muajsh tashmë ka vënë në drynë praktikisht të gjithë botën. I referohemi si gjithnjë gjatë këtyre ditëve, javëve ku ne i kemi kushtuar hapësira speciale koronavirusit dhe impaktit e tij në vendin tonë dhe jo vetëm, hartës së përditësuar nga Universiteti John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Momentet që flasim jemi në mbi 570.000 të prekur në rang global, në rang botëror me koronavirus. Kemi informuar nëpërmjet hapësirave tona informative që tashmë nuk është Kina shteti më i prekur, pra me numrin më të lartë të infektuarve, por që nga sot janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nëse do të shohim në të majtë të kësaj grafike, të kësaj tabele, Shtetet e Bashkuara të Amerikës raportojnë mbi 94.000 të prekur me koronavirus. Është dhe harta në qendër të kësaj grafike që na mundson për të kuptuar dhe shtrirjen e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që prej disa javëve është raportuar dhe zyrtarisht nga autoritetet amerikane se të gjitha shtetet brenda Amerikës janë të prekura, ka shpërndarje pra me koronavirus, dhe të bën përshtypje që pjesa lindore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është më e prekur, pra nëpërmjet ngjyrës kuqe vëmë re dhe dendësinë e përhapjes së koronavirusit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku deri më tani janë mbi 1400 persona të vdekur për shkak të COVID-19 dhe 813 të rekuperuar, pra të shëruar si pasojë ndërhyrjes së autoriteteve mjekësore. Italia është në vendin e dytë, edhe Italia është rritur ndjeshëm me shifra të frikshme me të prekurit dhe jetët e humbura si pasojë e koronavirusit. Të prekur aktualisht në Itali janë 86.400
998, jetë të humbura janë 9134, ndërsa të shëruar nga COVID-19 janë 10.950. Vetëm gjatë ditës sotme, në përditësimin e ditës sotme konkretisht, Mbrojtja Civile Italiane raportoi se gjatë 24 orëve të fundit janë ndarë nga jeta 969 persona të prekur nga COVID-19. Kjo është shifra më e lartë e raportuar gjatë gjithë kësaj periudhe ku Mbrojtja Civile Italiane përditëson të dhënat e situatës me koronavirusin në shtetin italian, që praktikisht është dhe vatra kryesore e pandemisë për kontinentin evropian. Në vendin e tretë, sipas këtij klasifikimit servirur nga Universiteti John Hopkins, është tashmë Kina. Kina rendite e para ishte epiqendra dhe ajo që përhapi virusin në rang global, tashmë renditet e treta për numrin e të prekurve dhe ajo që të bën përshtypje dhe çudi në fakt është se gjatë gjithë këtyre ditëve autoritetet në Kina ankohen se rastet e reja që po raportohen me koronavirus janë ato që po hynë nga jashtë territorit të Kinës, gjë që ka çuar dhe në marrjen e masave. Dje ne kemi raportuar se Kina do të ndalojë fluturimet ajrore dhe udhëtimet e personave nga jashtë Kinës brenda territorit të Kinës, përveç rasteve emergjente apo trupeve diplomatike. Në momentet që flasim, Kina është me 81.800 të prekur, diku tek 82.000 persona të infektuar dhe jetët e humbura janë në 3.296, ndërsa kemi një numër të lartë në raport me Italinë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të numrit të shëruarve. Pra Kina raportohet deri më sot si shtet që vërtet pati problemin që u kthye në epiqendrën globale të koronavirusit, por ndërkohë tashmë ajo quhet si një shtet që gjeti zgjidhje, pra i bëri ballë dhe ka një numër të lartë të shëruarve me koronavirus. Spanja gjatë ditëve të fundit ka njohur rritje të frikshme me shifrat përafërta me ato të Italisë, edhe sa i takon të infektuarve, edhe sa i takon jetëve të humbura si pasojë e koronavirusit. Shohim Spanjën ka shkuar në 64.059 të infektuar, është në thuajse 5.000 jetë të humbura dhe fatkeqësisht parashikimet flasin për rritje të shifrave si për infektuarit dhe jetët e humbura në Spanjë për koronavirusin dhe jetë të personat të rekuperuar dhe të shëruar nga autoritetet shëndetësore në Spanjë me luftën ndaj COVID-19 janë 9.357 persona. Gjermania ndërkohë vjen pas Spanjës me 29.324 të infektuar dhe 304 jetë të humbura, ndërsa të shëruar janë 5.673. Gjermania, siç kemi raportuar, hyn tek shtetet që në fakt e kanë frenuar përhapjen e COVID-19 dhe koronavirusit në landet gjermane. Këto kanë qenë dhënat e fundit për këtë pjesë të parë të këtij ditari special kushtuar koronavirusit. Ne do të ndahemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë pjesë të dytë të hapësirës speciale kushtuar koronavirusit. Do të flasim sigurisht për zhvillimet të tjera dhe do të kemi komunikime të drejtë për drejta gjatë kësaj pjese. Në këtë kohë të vështirë, një jetë e re është mesazhi më i bukur që mund të japim nga shtëpia. Kolegja Luela Myftari ka përgatitur një material të cilin do ta ndjekim tani dhe më pas do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me ta. Jeta ditë prevaloi mbi vdekjen. Edhe në këtë kohë të vështira, sepse bebe plotjet lindin këto ditë, duke na dhënë mesazhe të shpresës. Një fëmijë është një gëzim, por dy duket si një bekim i vërtet. Kështu ka ndodhur edhe në familjen Pengili. Dy të rinj sapo kanë pritur bashkë me vajzën e tyre Kloen, edhe dy beba të tjerë. Ishte 21 mars, kur Sandra solli në jetë Hansin dhe vajzën Michelle, që janë motra dhe vëllai i Kloes së bukur, një vajze 4 vjeçare që këto kohë ka qëndruar në shtëpi për të pritur mrekullitë që do t'i sillnin prindrit. Ditë vështirë, mami edhe papi më kanë bërë shumë një vura të madhe. Me një motë me një vë, ne jemi në shtëpi, rrini edhe juve në shtëpi. Ne do të dalim koronavirus. Vetëm në redaksinë A2 në këto ditë izolimi, stafi është tuar me 3 fëmijë të shëndetshëm që pa diskutim na sjellin mesazhin më të bukur në tokë, atë të jetës. Këta janë binjakët që lindën më 17 mars 2020.
Sigurisht reporteri që shpesh e keni parë përmes ekranit të A2 CNN, tani më ka një detyrë tjetër, t'i qëndroj pranë familjes në emër të jetës. Për shekuj me radhë, njerëzimi është përballur me sfida dhe fatkeqësi të ndryshme. Por vetëm fal vullnetit dhe forcës, ai ka arritur që ta mposhtë vdekjen. Jeta ka triumfuar sërish. Binjaktemi, Inalti dhe Era kanë lidhur fiks në 17 mars, në ditën kur shërua dhe pacienti i parë me koronavirus. Ndaj ne të gjithë bashkë, duke zbatuar rregullat dhe normat e përcaktuara nga ekspertët, sigurisht që do ja dalim. Unë qëndroj në shtëpi për të mirën e familjes time. Ashtu bëj dhe ti. Jeta do të triumfoj sërish, sepse të tilla mesazhe po marrin jetë sot nga shumë balkone të botës, nga shumë shtëpi, edhe nga shtëpia jon, ajo e A2 CNN, që uron gjithë këtyre fëmijëve një jetë të gjatë të mbushur me gëzime, sepse ne do t'ja dalim. Materiali që sapo ndoqëm ishte përgatitur nga kolegja Luela Myftari, cilën e kam komunikim të drejt për drejt. Mirëmbrëma Luela. Mirëmbrëma Arlen. Në këto kohë që po jetojmë, ngjarje të tilla janë në fakt një dritë në errësirën që sjell pandemia. Ti ke përgatitur një material të zgjeruar për këtë temë, cilën do ta ndjekim në ditët në vijim. Çfarë detajesh mund të ndash me ne? Në fakt, unë frymëzova vetëm nga një status i këngëtares Aurela Gafe, e cila tregonte historinë e saj të izolimit në momentet kur duhet i jepte jetë vajzës së saj të dytë. Ishte një formë e karantinës, por sigurisht e drejtuar nga mjekët vetëm në shtrat. Ne kemi mundësi që sot këndojmë, të lexojmë, të shëtisim në shtëpi dhe duke parë mesazhe të tilla në emër të jetës, më duk shumë interesante edhe të mblidhja apo themi jetë të reja të cilat kanë bërritur në këtë kohë izolimi. Për mua ishte një mesazh shumë i bukur si ai kolegut Mariglen Mulla, i cili e ndau me neve një ngjarje shumë të rëndësishme të jetës së tij, po ashtu edhe atë të po themi një mikeshës time Sandrës, të cilët relativisht i uroj një jetë të mbarë të bukur gjatë kësaj kohe shumë të vështirë. Ishin mesazhe shprehje, sigurisht në këtë kohë është shumë e rëndësishme që shohim pakës dritë në gjithë këtë errësirë që po kalon bota. Ndaj me bëva që të ndaj, janë histori shumë të bukura, e përtej kësaj besoj në speciale po të zbuloj vetëm pak një histori tjetër, një pritje të ëmbël që në fakt nuk duket dashje ëmbël, e megjithatë do duhet ta kalojmë të gjithë së bashku. Falenderoj mbi të gjitha për mesazhin Luela dhe presim që të ndjekim materialin të. Faleminderit juve dhe forca prindërve të rinj, se duhet thënë që në A2 CNN ka qenë një vit i begat, të ty Arlind, po të me Aurorës, Etelinës, dhe të gjithë prindërve të rinj që keni një mision shumë të rëndësishëm edhe në këto ditë të vështira. Faleminderit. Faleminderit Luela edhe një herë. 12 është numri i rasteve të reja me COVID-19 i përditësuar nga Ministria e Shëndetësisë gjatë ditës sotme. Konstatohet një rënje e rasteve të prekura në krahasim me një ditë më parë, kur përthuajse të njëjtin numër testimesh u evidentuan 28 raste të reja. Bilanci i viktimave shkoi sot në 8, por nga ana tjetër një mjek dhe një infermier janë mes 31 të shëruarve. Në 24 orët e fundit janë testuar 102 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 12 raste të reja me COVID-19. Deri në këto momente janë testuar 1246 raste të dyshuara dhe prej tyre konfirmuar pozitiv 186 raste. Gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme dhe në mëngjesin e sotëm kanë ndërruar jetë 2 pacient, një 85 vjeçare nga Tirana dhe një 66 vjeçar nga Fjeri, të konfirmuar me COVID-19 në spitalin infektiv. Për fat të keq, shkon në 8 numri i personave që kanë ndërruar jetë me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve në këtë moment të vështirë. Në shërbimin infektiv aktualisht janë të shtruar 77 pacient,
5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavione janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Harta e të prekurve nga COVID-19 është rrirë tashmë edhe në Puk dhe zgjerohet në Tiranë, Korçë, Fier, Shkodër dhe Durrës, përveç rasteve të zbuluar për të cilat po kryet hetim epidemiologjik dhe ku po punohet me shumë intensitet nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitiv dhe ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të kësaj smundje. Për të folur pikërisht për nënat dhe fëmijët, do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë mjekun obstetër ginekolog në maternitetin Mbretëresha Geraldine Ernald Zeqa. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që gjetët kohën për të komunikuar me ne. Besoj këshillat tuaja janë më të vyera gjatë këtyre ditëve. A kanë një risk më të rritur gratë shtatzëna për të prekur nga COVID-19? Kjo është një pyetje që na është bërë ndonë në kohët e fundit. Praktikisht gratë shtatzana, duke qenë se kanë ndryshime hormonale, fiziologjike të caktuara dhe ka një gjendje që ne quajmë hipoimunitare, domethënë imuniteti është pak më i ulët se zakonisht, ka një tendencë më të lartë për të kapur edhe griprat e sezonit, po themi, ose viruse nga njëta familje me Covidin. Por faktikisht nuk ka rezultuar kështu, domethënë nga të dhënat që vijnë nga Kina ose nga shtetet fqinje, shtatzanat nuk kanë rezultuar më të prekshme ndaj këtij virusi. Domethënë numri i tyre është relativisht i ulët. Ndoshta kjo vjen nga që edhe mosha e tyre është e re, domethënë mosha e pacientëve tona shtatzana është e re dhe nuk kanë sëmundje shoqëruese, një pjesë e madhe e tyre. Në maternitetin tonë akoma nuk kemi pasur ende asnjë rast, për fat shumë të mirë, edhe shpresoj mos kemi asnjë rast deri në fund. Nëse një grua shtatzënë është diagnostikuar me COVID-19, a mund të ketë efekt tek fetusi virusi? Domethënë ky është një virus i ri, për cilin akoma nuk ka të dhëna të sigurta dhe të plota. Por nga të dhënat që vinë, sidomos nga Kina, e cila ka kaluar këtë periudhë tashmë, është parë që nënat që kanë qenë të infektuara me COVID-19 nuk e kanë transmetuar këtë tek fëmijët e tyre. Edhe mbas lindjes janë marrë mostra biologjike nga likidi amnial, domethënë nga lëngu që rrethon fetusin, si dhe nga qumshi i gjirit dhe nuk ka rezultuar e tillë. Pra, virusi nuk deri tani të paktën me dhënat që kemi nuk transmetohet tek fetusi dhe as nuk e transmeton këtë nga ushqimi me gjith. Ka një shpjegim, doktor, deri tani kjo, apo është thjesht një fakt që është raportuar dhe kaq? Jo, mendohet që virusi nuk e kalon barrierën placentare. Placenta është një filtr shumë i mirë dhe në këtë rast ajo shërben si një barrierë për këtë virus. Pra nuk e transmeton këtë virus tek fetusi. Kjo është një lajm i mirë. Po themi gjithsesi, kur kjo histori të mbarojë, do kemi studime më të plota edhe të dhëna të evidenca më konkrete, domethënë. Po flasim bashkë për situata hipotetike, a nëse një nën është e dyshuar apo e konfirmuar me COVID-19, a duhet qëndroj ajo bashkë me foshnjën e porsalindur? Tani këto janë pyetje që thonë hipotetike, por mendohet që nëna mund t'ja transmetojë më pas fëmijës këtë virus. Domethënë ajo nuk ja transmeton këtë gjatë shtatzanisë, por me marrjen e bebit në dorë, me përqafimet, me gjëra që janë normale për një nënë, mund t'ja transmetojë. Kështu që fillimisht tani rekomandohet shkëputja fillestare nga nëna dhe më pas nëse nëna është domethënë mund të marrë ato masat e veta, pra të mbajë maskë gjatë dhënies së gjirit, të shmangë të shtimat ose kollitjet gjatë dhënies së gjirit, të lahet të mbajë higjienën personale dhe mund ta ushqejë. Por tani rekomandohet një ushqim, pra nëna e merr qumshin e gjirit me anë të pompave ose me shtrydhje
dhe dikush tjetër që nuk është infektuar mund ta ushqej bebin në një ambient tjetër. Në kjo do ishte, besoj, zgjidhja më optimale. Zgjidhja më e mirë. Domethënë nga ato pak raste që janë foshnjë kemi dëgjuar dhe në raportimet vitore, janë disa raste të vogla ku foshnjat e porsalindura rezultojnë të infektuara më pas nga nëna, domethënë. Kështu që mirë është që të shmanget kjo pjesë. Gjithsesi në Kinë nga dhe na vijnë të dhëna më të shumta, është parë që në rast se nëna shkëputen nga bebja, nga fëmia i porsalinës, domethënë për 14 ditë, siç kanë tentuar në disa raste, kjo humbet lidhjen nën-fëmijë, humbet shumë nga lidhja nën-fëmijë. Kështu që më pas mundohen që fëmia dhe nëna të krijojnë lidhjen e duhur edhe brenda 14 ditëve, duke pas parasysh rregullat për katë. Keni ju në maternitetin ku punoni, doktor, një ambient të veçantë për nënat që dyshohen ose që janë me COVID-19? Në maternitet, unë punoj në maternitetin Mbretëresha Xherati në Tiranë, që kur filloi kjo histori, po themi, domethënë ne morëm masat tona, domethënë gjithë personeli është i pajisur me maska me filtr profesional. Kemi dhe maska kirurgjikale patjetër, por më të mira do ishin maskat FFP2 që kanë një filtr të caktuar dhe nuk lejojnë shkëmbimin e viruseve. Kemi bërë një ndërprerje të pothuajse totale të familjarëve, domethënë në familje shqiptare ju e dini që kur lind dikush, njerëzit tentojnë të vinë në grupe për të parë nënën e porsalindur, nënën dhe bebin e porsalindur. Tani këto janë është një traditë që paraqet risk të lartë. Patjetër, domethënë normal që është dikush i afërt nga familja, të vi pak, por nëse që nga momenti që ka rreth 3 javë që vizitat familjare pothuajse janë ndërprerë fare, dhe ne në maternitet kemi krijuar një ambient veçantë, i cili ka të gjitha pajisjet e duhura, aksesorët për një lindje normale, po ashtu dhe stafi është i trajnuar për një situatë të tillë. Kështu që ne shmoj që mos kemi deri në fund të kësaj historie mos kemi asnjë rast, domethënë, por deri tani nuk ka patur raste të dyshuara me deri tani nuk kemi pasur raste, ka pasur raste me temperaturë, por që nuk kanë pasur lidhje me Covid-in, domethënë. Temperatura ju e dini që mund të vi për shumë arsye të tjera, që kur gruaja paraqitet tek ne, nëna shtazana, domethënë që vjen për të lindur, kemi një formular tek i cili bëhen pyetje të ndryshme për të marrë anamnezën, domethënë që ne na duhet gjithmonë. Deri para 2-3 javësh përfshihej dhe si faktor risku dhe një familjar i cili kishte ardhur nga zonat që ishin me zonat kuqe në atë kohë. Por tani kuptohet kjo periudhë, domethënë pra tash virusi mund të jetë gjithandej. Pyesim nëse nëna ka sëmundje pulmonare, sëmundje kardiake, sëmundje kronike në përgjithësi, të cilat e bëjnë më të rrezikuar. Dhe besoj që kemi një ambient të mirë dhe kemi dhe staf të trajnuar për këto raste. Po ju, doktor, kur them ju, flas dhe për kolegët tuaj, stafin mjekësor, a keni ndryshuar praktikisht masat që merren, pra a përdoren pajisje të veçanta apo specifike mbrojtëse për raste të tilla, pra vizitat, lindjet, shtrimi në pavion? Patjetër, domethënë ne kemi krijuar një ambient të veçantë, i cili është komplet izoluar nga pjesa tjetër e lindjeve, pra një grua që mund të dyshohet, ose është konfirmuar si rast me Covid, është totalisht e izoluar në këtë ambient nga gratë e tjera dhe merr patjetër që mjekët dhe infermierët që do asistojnë kanë veshjet e duhura, siç e keni parë në repartet e terapisë intensive. Kështu çdo gjë është e përgatitur praktikisht. Ne shpresojmë vetëm mos kemi një rast tillë, ama po në qoftë se do jetë, atëherë do të sigurohet lindja e këtij rasti në mënyrë perfekte, pa problem. Doktor Ernald Zeqa, unë të falenderoj për këtë komunikim dhe shpresojmë që të mos kemi raste të shënuara. Shpresojmë. Faleminderit.
Ju faleminderit, ishte doktor Ernald Zeqa në komunikim të drejt për drejt me ne, obstetër ginekolog, na përshkroi kështu pra situatën në maternitetin Mbretëresha Geraldin. Kemi tani në lidhje të drejt për drejt një nënë e cila ka sjellë në jetë një bebe rreth 3 muaj më parë. Përshëndes edhe një herë Olga Likën, e cila siç ta më herët në profesion është farmaciste. Mirëmbrëma, përshëndes edhe një herë Olga. Të pyeta edhe pak më herët, është gëzimi më i madh në jetë një nëne apo jo, sjellja në jetë një fëmije. Si po i përjeton këto ditë? Është një situatë, besoj aq sa e bukur për shkak të bebit, por ndërkohë është dhe një gjendje negative për shkak të izolimit. Olga, më dëgjon? Olga, më dëgjon? Po, tani po. Atëherë, doja të pyesja si po i përjeton këto ditë? Është një situatë e jashtëzakonshme për shkak të izolimit. Ne u bëm prindër për herë të parë në 5 janar nga vajza jonë dhe gjatë kësaj kohe COVID-19 po vazhdon të përpravej në Kinë. Po për shkak të distancës gjeografike na duket diçka si shumë e largët për në Evropë apo edhe për në Shqipëri. Por pas 2 muajsh virusi erdhi edhe në Shqipëri që kështu përveç vështirësive të kësaj periudhe na ushtua dhe frika apo shqetësimi ndaj këtij virusi që për hir të vërtetës është shumë më agresiv se sa viruset e tjera. Por kjo periudhë izolimi të themi thjesht na ka penguar ato shëtitet e gjata me karrocë, por nga ana tjetër na ka shërbyer që familjarisht të shijojmë edhe më shumë rritjen e të ëmbëles tonë, të vogles tonë. Ndihesh e rrezikuar, sa e rrezikuar ndihesh në gjithë këtë? Çfarë rregullash po ndjek, referuar edhe këshillave që ti vetë di për shkak se je e fushës, por edhe ato që të kanë thënë mjekët? Unë pak kam totalisht izoluar në banesë, por im shoq për hir të punës, duke qenë se është pjesë e një firme private ndërtimi, ka filluar përsëri aktivitetin e vet, kuptohet me masat shumë të repta sigurie, edhe me numër të reduktuar punëtorësh, por sa herë që kthehet në shtëpi, prapë është ajo frika apo shqetësimi i ynë dhe ka një përkujdesje maksimale nga ana e tij, qoftë që nga heqja e rrobave, dushet, disinfektim të gjitha pajisjeve që ka me vete. Përpiqemi domethënë maksimalisht që të ruajmë higjienën personale dhe kuptohet dhe të dalim sa më pak të jetë e mundur, të shmangim daljet e tepërta ose të panevojshme. Ndërkohë, Olga, për të ndalur pak dhe tek profesioni juaj si farmaciste, ju thatë që jeni në izolim, po ndërkohë çfarë marrëdhënie keni për momentin me punën tuaj? Unë më fal një sekond. Unë momentalisht jam e shkputur, nuk është se jam kthyer akoma në punë, në farmaci, por që sigurisht vazhdoj akoma të mbaj kontakt ose lidhje me kolegët e mi dhe e di që kanë marrë një sër masash, goxha të repta sigurie, domethënë momentalisht në orarin e punës nuk është se është vetëm një koleg, po janë disa, 2 deri në 3, ku vetëm një koleg është i pozicionuar tek dera e farmacisë, që sigurohet që jo më shumë se një pacient hyjë në farmaci, patjetër që pacienti jenë të pajisur me maska ose edhe me doreza, dhe edhe nga ana e vet, patjetër që kanë marrë masa duke vendosur një xham mbrojtës për të shmangur sa më shumë infektimin dhe të kolegëve, patjetër. Besoj farmacit hynë tek aktivitetet më të ndikuara nga gjithë kjo situatë. Si e ke parë të gjithën këtë, pra vrullin e qytetarëve, fluksin e tyre? Patjetër që përhapja e virusit ka shtuar dhe më shumë panikun e qytetarëve dhe patjetër që ambienti i parë pa të drejtohen është farmacia, qoftë në marrjen e maskave, të dorezave, xhelit, alkoolit, që janë një ndër produktet që kanë më tepër kërkesë në këtë periudhë, por edhe për pjesën e suplementeve, kryesisht të vitaminave, duke qenë se kanë një ndikim goxha të themi tek rritja e imunitetit. Dhe në këtë mënyrë themi që edhe farmacistët janë goxha të rrezikuar përballë këtij virusi. Po, ndërkohë, sjelljen e qytetarëve si e keni parë? Shpesh raportohen që ata nuk ruajnë distancën mes njëri tjetrit, rregullat e higjienës apo këshillat që jepen nga farmacistët, infermierët, mjekët, kolegët e tu.
sa më madhe, patjetër që janë të informuar dhe kanë edhe atë sjelljen vetjake për të mbrojtur ndaj këtij virusi, por që edhe në rast se kjo sjellje të themi për momentin harrohet për tyre ose mungon, dhe edhe një koleg i jonë është gjithmonë në dispozicion në hyrje të farmacisë për ta informuar ose edhe për ta korrigjuar të themi këtë mungesë mbrojtje nga ana e vet pacientit. Olga Liga, unë falenderoj për këtë komunikim dhe që ndave një nga komunikimet e drejt për drejta më të veçanta të këtyre ditëve me ne. Faleminderit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se nuk ka asnjë plan të fshehtë për shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë. Në një deklaratë përbashkët, 3 zyrtarë të lartë amerikanë i kërkojnë qeverisë së re në Kosovë të heqë taksën prej 100% ndaj produkteve serbe. Nuk ka asnjë plan të fshehtë për shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë. Përmes një deklarate të përbashkët, ambasadori Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Trump për bisedimet Kosovë-Serbi, ambasadori amerikan në Kosovë Philip Kosnet dhe përfaqësuesi i posaçëm për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer përpiqen të shuajnë spekulimet lidhur me çështjen. Duam ta bëjmë të qartë se nuk ka asnjë plan të fshehtë për shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë, siç kanë spekuluar disa. I dërguari i posaçëm presidencial Richard Grenell nuk e ka parë dhe as diskutuar kurrë një plan të tillë. 3 zyrtarët e lartë theksojnë mëtej se angazhimi i qeverisë amerikane në mbështetje të marrëveshjeve të fundit për i vendosjen e lidhjeve ajrore dhe hekurudhore mes dy vendeve lidhet me përmirësimin e ekonomisë dhe krijimin e vrullit ekonomik, por ndërsa thuhet se Washingtoni qëndron krah popullit të Kosovës, në deklaratë i kërkohet qeverisë që do të vijë të heqë taksën 100% me Serbinë. Sipas zyrtarëve amerikanë, ajo dëmton vetë popullin kosovar, duke penguar edhe mbërritjen e materialeve shëndetësore për koronavirusin. Deklarata e diplomatëve amerikanë erdhi një ditë pasi Parlamenti i Kosovës miratoi mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë Kurti me propozim të LDK-s. Kosova shënon një rritje të lehtë të rasteve me COVID-19 për një total prej 86 prekurish. Në të gjithë rajonin, Greqia është vendi më i prekur me mbi 900 raste dhe 27 viktima. Kosova po kontrollon përhapjen e koronavirusit edhe pse shënoi një rritje të lehtë të rasteve të reja. Autoriteti shëndetësor ka kryer 880 testime gjithsej, prej tyre 86 rezultuan pozitiv me COVID-19, ndërsa një person ka humbur jetën. Institucionet në Kosovë kanë përsëritur thirrjen ndaj qytetarëve për të qëndruar në shtëpi, si e vetmja mënyrë për të frenuar përhapjen e virusit. Situatë më e vështirë paraqitet në Serbi. Autoritetet kanë konfirmuar rreth 460 të infektuar me COVID-19, pjesa më e madhe e tyre gjenden në Beograd. 7 persona humbën jetën në Serbi nga komplikacionet të shkaktuara nga koronavirusi i ri. Shtim të rasteve të reja pati edhe në Maqedoninë e Veriut, që raportoi 24 të infektuar në 24 orët e fundit, duke çuar numrin e të prekurve në 201. Viktimat në këtë shtet janë 3. Autoritetet kanë investuar në shëndetësi duke blerë disa respirator që do të ndihmojnë në përballimin e pandemisë. Ndërkohë Greqia mbetet shteti më i goditur nga koronavirusi në Ballkan. Shteti Helen ka konfirmuar rreth 900 të infektuar dhe 27 viktima. Një shqetësim serioz i autoriteteve lidhet me kampet e emigrantëve, pasi nëse COVID-19 do të përhapet mes refugjatëve, bilanci të prekurve dhe viktimave do të pësonte një rritje drastike. Në Itali u shënua dita më e errët që prej shfaqjes së koronavirusit, 969 ishin viktimat e 24 orëve të fundit në shtetin fqin, duke e çuar në 9134 numrin total të jetëve të humbura. Megjithatë, mjekët flasin për një ngadalësim të kurbës së të prekurve. Janë 9134 viktimat e koronavirusit në Itali, 969 prej të cilëve në një ditë të vetme. Kjo është dita më e zezë që prej shpërthimit të pandemisë. Ndërkaq lista e gjatë të infektuarve shtohet me 4401 raste të reja, për një total prej mbi 86.000 personash. Por ndërsa shifrat janë therrse, autoritetet në Lombardi flasin për ngadalësim të kurbës së pandemisë. Spitalet në të gjithë rajonin raportojnë rënje të rasteve me COVID-19, çka sinjalizon dritën në fund të tunelit. Nga sheshi i boshatisur i Shëmpjetrit, Papa përcjell një mesazh të jashtëzakonshëm, urbi et orbi, duke u lutur për fundin e pandemisë. Duket sikur ka zbritur errësira, por duhet të qëndrojmë të bashkuar. Zot mos na lër vetëm në mes të stuhisë, tha kreu i selisë së shenjtë. Ndërkaq autoritetet kanë autorizuar ilaçet kundër malarias dhe sidës,
për trajtimin e pacientëve me koronavirus. Pacientë të prekur nga koronavirusi në Itali po zhvendosen drejt spitaleve gjermane në atë që ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas e ka quajtur shenjë të solidaritetit evropian. Spitale me kapacitete shtesë do të pranojnë të paktën 47 persona në gjendje të rëndë, disa prej të cilëve kanë mbërritur në Dresden. Grupi i parë për 6 pacientësh italianë mbërriti në aeroportin e Leipzigut të martën, ndërsa kujtojmë që sistemi shëndetësor në Itali duket se është pranë kolapsit, ndërsa numri i të infektuarve i ka tejkaluar kapacitetet e spitaleve në veriun e prekur më rënd. Në listën e gjatë të sëmurëve janë edhe shumë punonjës të shëndetësisë, ndërsa 44 mjek italian raportohet të kenë humbur betejën me COVID-19. Numri të prekurve me COVID-19 në përboti ka tejkaluar 500.000, Spanja dhe Italia mbeten vendet me më shumë viktima, me Madridin që raportoi së fundmi 769 vdekje në 24 orë. Megjithatë, autoritetet shpresojnë se shifrat do të fillojnë të ulet. Koronavirusi ka infektuar mbi gjysmë milion njerëz në 176 vende të botës dhe ka marrë më shumë se 24.000 jetë sipas të dhënave të fundit të Universitetit John Hopkins. Shtetet me më shumë viktima janë Italia dhe Spanja. Madridi konfirmoi një total prej 4.858 të vdekurish, 769 prej të cilëve në 24 orët e fundit. Kjo është shifra më e lartë ditore e shënuar deri më tani, por autoritetet shëndetësore shpresojnë se numra do të fillojnë të ulen së shpejti, pasi mendohet që pandemia po mbërri në pikun e saj. Rreth 1 në 7 të 64.000 pacientëve të prekur listohen si të shëruar dhe ka pasur rritje në 24 orët e fundit. Shumica e rasteve janë në Madrid, por edhe në Katalonja numërohen mbi 1.300 të infektuar. Rritje të shpejtë të personave të prekur po përjeton edhe Gjermania, ku vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar mbi 5.700 raste të reja. Me mbi 42.200 të infektuar, Gjermania renditet e pesta në botë, e megjithatë numri i viktimave vazhdon të mbetet i ulët. Sipas Universitetit John Hopkins, në total 253 persona kanë humbur jetën në këtë vend, ndërka i Senati Federale aprovoi paketën financiare prej 750 miliard eurosh, që synon të shpëtoj sipërmarrje dhe familje nga impakti ekonomik i koronavirusit. Virusi po vë në vështirësi të madhe edhe sistemin shëndetësor në Francë, ku më i prekuri është rajoni i Parisit, mes 1.696 viktimave të shënuara në këtë vend, është edhe një 16 vjeçare. Megjithatë, ekspertët e shëndetësisë thonë se rastet të rënda mes të rinjve janë të rralla. Përshkallëzohet kriza e koronavirusit në Britaninë e Madhe, kryeministri Boris Johnson dhe ministri i shëndetësisë rezultuan pozitiv me virusin. COVID-19 prek edhe kryeministrin britanik Boris Johnson. Numri 1 i Londrës tha se ishte nënshtruar testit me këshill të ekspertëve mjekësor pasi kishte pasur koll. Megjithatë, 55 vjeçari këmbgulse ka simptoma të buta dhe s'është ende i vendosur të drejtojë betejën kundër koronavirusit në Britaninë e Madhe. Përshëndetje miq, dua t'ju informoj lidhur me diçka që ndodhi sot. Pata simptoma të buta të koronavirusit, si koll dhe temperaturë dhe ju nënshtrova testit. Jam pozitiv, kështu që do të punoj nga shtëpia, po vetizolohem sepse është gjëja që duhet bërë, por mos keni dyshime se përmes teknologjisë moderne do të vazhdoj të drejtoj luftën kombëtare kundër koronavirusit. Njoftimi nxit frikën se kriza në vend po përshkallëzohet. Numri i viktimave u rrit në 578 të njëjtën nga 422 që ishin të martën. Rastet e konfirmuara janë mbi 11.600. Përballë krizës, qeveria është e vendosur të shpëtojë ekonominë. Ministri i Financave Rishi Sunak njoftoi se qeveria do të paguante edhe të vetë punësuarit me 80% të përfitimeve mujore për gjatë 3 viteve të fundit. Rreth 15% e forcës punëtore në Britaninë e Madhe janë të vetë punësuar, një nivel i lartë ky që në grupin e 7 vendeve më të pasura tejkalohet vetëm nga Italia. Tashmë Shtetet e Bashkuara janë vendi me numrin më të lartë të prekurve nga COVID-19. Në të gjithë botën, mbi 85.000 vetë rezultojnë të infektuar, ndërsa Trump po bëhet gati që të rihap ekonomikë. Ekspertët paralajmërojnë se mbi 81.000 vetë mund të vdesin në 4 muaj. Me mbi 85.000 raste të konfirmuara me COVID-19, Shtetet e Bashkuara tejkalojnë Kinën dhe Italinë, duke u bërë vendi me numrin më të lartë të prekurve në botë. Por me gati 1.300 viktima, bilanci i Shteteve të Bashkuara
mbetet shumë prapa atij të Kinës dhe Italisë. Rekordi i zymt vjen ndërsa presidenti amerikan Donald Trump parashikoi se vendi do t'i rikthejë shumë shpejt punës. I pyetur lidhur me të dhënat e fundit gjatë një konference në Shtëpinë e Bardhë, numri 1 i Washingtonit tha se rritja e shifrave i detyroi shtimit të testimeve. Presidenti amerikan ka vendosur një objektiv të shumë kritikuar për japjen e vendit për Pashkë në 12 prill. Ekonomia amerikane po e vuan rënd mbylljen, me gati 3.3 milion qytetarë që janë regjistruar si të papunë vetëm në një javë. Trump po mendon të hap disa pjesë të vendit, të cilat, siç thot, nuk janë të prekura seriozisht nga pandemia. Në një letër dërguar guvernatorëve të shteteve të enjten, ai sqaroi se ka në plan të udhëzojë disa rajone dhe lehtësojnë kufizimet, duke lënë në fuqi rregullat për ruajtjen e distancimit social. Por qëndrimi i tij bie ndesh me parashikimet e ekspertëve të shëndetësisë. Sipas një raporti COVID-19, mund të shkaktojë deri në 80.000 viktima në Shtetet e Bashkuara. Ne vlerësojmë se numri total i atyre që mund të humbin jetën gjatë 4 muajve në vazhdim mund të jetë rreth 81.000, madje edhe më shumë në varësi të rrethanave. Sipas studimit të Universitetit Mjekësor të Washingtonit, 2300 pacient mund të vdesin çdo ditë duke filluar nga prilli. Andrew Cuomo, guvernatori i shtetit të prekur më rënd të New Yorkut, tha të njëjtën se izolimi në shtëpi mund të mos ketë qenë qasja më e mirë ndaj virusit. Karantinimi i të moshuarve me të rinjt me shumë gjas nuk është një strategji efikase, tha ai. Kina ka njoftuar ndalimin e përkohshëm ndjes të gjithë vizitorëve të huaj edhe nëse ata kanë një vizë ose leje qëndrimi. Kjo bëhet për të frenuar një valë të dytë përhapjeve të COVID-19, pasi të gjitha rastet e reja në ditët e fundit në Kinë janë futur nga jashtë. Qeveria e Pekinit po kufizon gjithashtu linjat ajrore kineze dhe të huaja në një fluturim në javë dhe avionët nuk duhet të përdorin më shumë se 75% kapacitetit të pasagjerëve në kabinë. Gjatë 24 orëve të fundit, Kina raportoi 55 raste të reja me koronavirus, prej të cilëve 54 kishin ardhur nga jashtë. Masat e reja të vendosura nuk do të aplikohen për diplomatët dhe për personelin e linjave ajrore. Gjithashtu, mund përjashtohen nga ky ndalim edhe personat që kanë nevojë emergjente për të hyrë në Kinë. Është përfolur shumë se moti i ftohtë favorizon virusin COVID-19, destina e nxehtë do të ndalojë pushtimin e botës nga ky virus. Por si qëndron e vërteta? Ndjekim një analizë të meteorologes së CNN Tanja Porja. Shumë prej nesh besojnë dhe shpresojnë se temperaturat e larta dhe i nxehti do shpëtojnë botën nga pushtimi i koronavirusit. Ndërkohë, janë hedhur hipoteza mbi erën që përhap COVID-19, mi lagështirën dhe reshi që e favorizojnë këtë virus vdekjeprurës. Por cilat janë të vërteta? A do të ndalojë stina e nxehtë pandemin globale? Le të analizojmë një nga një rolin e erës, temperaturës dhe lagështirës në sjelljen e këtij virusi. Por, duhet të marrim paraprakisht në konsiderat faktin që ende nuk ka një raport shkencor i cili përligj lidhjen mot COVID-19. Sikundër, nuk ka studime që hedhin poshtë këtë lidhje. Pandemia e COVID-19 është një ekuacion me shumë të panjohura ku ndryshorja përcaktuese është sjellja e vetë virusit dhe jo moti apo klima. Por ne mund të analizojmë sjelljen e këtij virusi në mjedis, nga ku mund të gjejmë disa prej të panjohurave. Së pari, ky virus nuk është aerogen. Fakti i cili hedh poshtë ndikimin e erës në shpërhapjen e virusit nga një zonë në tjetrën apo nga një rajon më i vogël në një rajon më të gjerë. Nga ana tjetër, virusi COVID-19 ka një masë molekulare të madhe, fakt i cili tregon se ky virus nuk qëndron pezull për një kohë të gjatë në ajër, por precipiton në tokë apo në sipërfaqe të ndryshme. Po ashtu, masa e tij molekulare në lagështirë të lartë dhe prani të reshjeve shkurton akoma më tepër pezullinë e COVID-19 në ajër. Megjithatë, le të kthehemi sërish pyetjes, a e ndalon stina e nxehtë pandemin globale? Gjasat janë të mos e ndaloj, por do ta dobësojnë ndjeshëm këtë pandemi. Dhe kjo për shumë arsye. Ndërto edhe kushtet e motit.
pasi analizat laboratorike tregojnë se ky virus është i paketuar në lëng yndyror, i cili e bën rezistent në temperatura të ulta, por nga ana tjetër, ky lëng yndyror nuk i reziston dot nxehtësisë. Ndërsa në zonat me lagështirë të lartë dhe motë të nxehtë, ky virus me të vërtetë që është shfaqur, përhapet, por ka treguar një nivel më të ulët të vdekshmërisë në popullat. Prandaj, shërimi prej COVID-19 vjen së pari nga izolimi, distancimi, të ndihmuar këto edhe nga moti i nxehtë që pritet të vijë në hemisferën veriore të globit. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë pjesë të tretë të ditarit special kushtuar koronavirusit. Ditët e vështira të ekonomisë shqiptare nuk nisin me pandeminë e koronavirusit. Instituti Statistikave ka raportuar se në 3 mujorin e fundit të 2019-ës, ekonomia shqiptare shënoi rritje negative, thënë ndryshe ka qenë në periudhë recensioni. Kjo për shkak të ndikimit të tërmetit të 26 nëntorit. Tërmeti i 26 nëntorit e futi ekonominë shqiptare zyrtarisht në recesion. Diçka e tillë nuk ndodhte që prej vitit 2014 dhe vjen për shkak të goditjes që morën sektorët e ekonomisë dhe veçanërisht ndërtimi. Sipas të dhënave të Instat në 3 mujorin e 4, produkti i brendshëm bruto u tkur me 0.15% krahasuar me një vit më parë. Ndërtimi pësoi rënien më të fortë, ndikuar nga pezullimi i dhënies së lejeve të reja në qarqet e prekura, si dhe nga goditja e tregut nga efekti psikologjik i tërmetit. Paralizimi për disa ditë i dyqarqeve kryesore Tiranë dhe Durrës u ndje edhe në sektor të tjerë, si bujqësia, aktivitetet profesionale dhe administrative, si edhe në sektorin e informacionit dhe komunikacionit, ndërsa mbyllja e industrisë së lërave të fatit vijoi të kishte një efekt negativ në ekonomi, efekt që pritet të përfundojë në fillim të këtij viti. Me të dhënat për 3 mujorin e 4, Instat vlerëson se për vitin 2019, ekonomia shqiptare u rrit me vetëm 2.21%, shumë më poshtë parashikimeve të qeverisë dhe institucioneve të tjera financiare ndërkombëtare. Në kushtet e pandemisë së COVID-19, ekonomia shqiptare pritet të mbetet në recesion edhe gjatë 3 mujorit të parë të 2020-s, duke vënë në pikpyetje edhe planet e qeverisë për të marrë borxh në tregun e jashtëm. Euro ka pësuar një rritje të pazakont në tregun tonë të këmbimit valutor. Moneda europiane u këmbye sot me 128.1 lek, duke u forcuar me gati 3 lek kundrejt një ditë më parë. Ky është niveli më i lartë i euros në 2 vitet e fundit dhe një forcim i tillë nuk i përgjigjet logjikës ekonomike. 3 janë faktorët që mendohet të kenë ndikuar. Kronika na njeh me to dhe detajet të tjera. Goditja e fortë në tregun e këmbimit, euro ka përcyer në nivelin e 128.1 lekëve. Sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, bëhet fjalë për një rritje ditore prej 2.77 lekësh. Ky është niveli më i lartë që ka shënuar moneda europiane në 2 vjet, që prej prillit të 2018-s. Në rritje të fortë janë edhe valutat e tjera si dollari amerikan dhe paundi britanik. Ekspertët vlerësojnë se bëhet fjalë për një situatë artificiale, e ndikuar kryesisht nga pasiguria e lartë, veçanërisht pas lajmeve për goditje të sektorëve të turizmit dhe eksporteve, që janë edhe gjeneruesit kryesor të valutës. Nga ana tjetër, në treg po konstatohet një mungesë fizike e euros, kjo për shkak të mbylljes së fluturimeve ajrore të disa linjave me Tiranën. Burime nga Banka e Shqipërisë bëjnë të ditur për A2 CNN se janë marrë masat që kjo çështje të zgjidhet dhe pritet që së shpejti bankat të sjellin euron fizike nëpërmjet një charteri. Një tjetër element që mendohet se po ndikon në forcimin e euros është edhe mosaktivizimi i paras nga aktivitetet informale, që për momentin po qëndron e fjetur për shkak të pezullimit të aktivitetit ekonomik në vend. Nga e hëna, një person i familjes do të lejohet që të kryej pazar. Aplikimi do të bëhet online në portalin Një Albania, leje për dalje. Pasi të plotësohen të dhënat, do t'ju vijë në celularin tuaj smart njoftimi për lejen. Por ata që kanë një celular të thjeshtë, duhet të çojnë një mesazh në numrin 55 155 me dhënat për të pajisur me lejen. Kryeministri njoftoi më herët se asnjë pensionist nuk do të lejohet të dalë për pazar nga e hëna në vijim. Lejdaljet do të jepen vetëm për një person në familje. Pazarin nga kjo e hënë do ta bëj vetëm një person. Për të dalë nga shtëpia do të duhet që më parë të keni marrë lejen elektronike në portalin i Albania, ku fillimisht duhet të hyni ose të regjistroheni me të dhënat e kartës suaj të identitetit. Pasi të jeni loguar në këtë portal, do të klikoni leje për dalje. Duke plotësuar të dhënat e kërkuara, ju do të keni mundësi të përcaktoni edhe orarin prej 60 minutash, brenda fashës së lejuar, nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 për të dalë për blerje, në farmaci apo për të marrë shërbime.
Leja është automatike në rast se bëhet përmes e Albanias dhe në rast se ju keni një smartphone, leja do të kërkohet. Për ata të cilët nuk kanë një aparat smart, do të duhet të dërgojnë SMS në numrin 55 155 me numrin e kartës së ID-s, hapësirë boshe dhe orarin që duan të dalin. Kjo leje nuk vlen për ata që janë në orar pune. Ata cilët shkojnë në punë, për ata cilët shkojnë në punë dhe që e kanë autorizimin vazhdon njësoj, nuk ka ndryshim. Pra, kjo është leje dalje për pazar, nuk është leje dalje për në punë. Leje dalje për në punë ka autorizimin e vetë të veçantë, siç ka autorizimin e vetë të veçantë edhe leja e qarkullimit. E privuar nga leja digjitale do të jetë edhe mosha e tretë. Pensionistëve nuk do t'u jepet leje. Pra, pensionistët nuk mund do të aplikojnë në këtë sistem sepse përgjigjja do të jetë negative. Përgjigjja do të jetë negative sepse pensionistët do të qëndrojnë në shtëpi. Po për ditën e hënë, kryeministri Edi Rama bëri një tjetër njoftim. Në fillim të javës do të nisin fluturimet që do të bëhen nga Air Albania për të kthyer pa pagesë të gjithë shtetatësit shqiptar që kanë mbetur në vende të ndryshme të Evropës si pasojë mbylljes së fluturimeve. Gjatë një komunikimi me qytetarët për situatën e krijuar nga koronavirusi, Edi Rama ripërsëriti se nuk do të ketë falje të taksave apo të pagesës së energjisë elektrike. Unë po bëhem dhe të gjithë ne po bëhemi copash. 14 copash për ditë dhe për natë që të mos lëm asnjë prej jush vetëm, as edhe një. Me këtë premtim, Rama njofton edhe rikthimin e shqiptarëve që kanë mbetur jashtë kufive të mbyllur nga pandemia botërore. Air Albania i është përgjigjur pozitivisht kërkesës së kryeministrit për të mundësuar kthimin e shqiptarëve pa pagesë. Ne do të nisim, dhe ky është një lajm i mirë për ta besoj, ditë dhe hënë fluturimet për t'i sjellë natë. Nesër do të publikojmë, besoj, kalendarin e misioneve të riadhësimit dhe pikat përkatëse, ku do të bëjmë imbarkimin e personave të listuar tani më. Këto misione do t'i kryejmë pa pagesë nga ana e individëve dhe unë besoj se i takon lazgushit t'i sjell njerëzit tanë në shtëpi. Rama përsëriti dhe njëherë angazhimin për të falur kamatvonesat e energjisë elektrike deri më 31 dhjetor 2019, por e vëtheksin të taksat që e mbajnë në këmbë arkën e shtetit. Qeveria mbahet në kontribute, me kontribute nga secili, sipas asaj që i takon, pagesa, detyrimesh, taksash dhe jo me dëshira dhe me dokra rrjetesh sociale. Për shembull, ne falem kamatvonesat, i falem se jemi në luftë. Për ndryshe kurrën e kurrës, unë nuk do pranoj logjikën e faljes tyre. Por ama kjo kuptoheni, e dobëson OSHE, nuk e forcon. Dhe nëse këtë goditje në financat e saj, kompania që ju sjell drita në shtëpi, mund dhe duhet ta mbajë për të lehtësuar të gjithë njerëzit, sidomos ata më në nevojë, mos pagesa e dritave e rrëzon për tokë sistemin tonë elektroenergjetik, duke krijuar një efekt shkatrues, zinxhir në arkën e shtetit. Kreu i qeverisë apelon dhe njëherë qytetarët që të respektojnë masa drastike për ta kaluar sa më lehtë këtë situatë të vështirë. Partia Demokratike ndërkohë akuzon qeverinë se nuk po bën transparencë për ndihmat sociale dhe atë ndaj biznesit. Sipas ish deputetes Jorida Tabaku, nuk ka ende një përgjigje se çfarë do të bëhet me mirat papunë të përjashtuar nga skema sociale që tashmë janë të izoluar. Mungesa e transparencës për ndihmën e parashikuar për shtresat në nevojë është shqetësimi që ngre Partia Demokratike. Ish deputetja Jorida Tabaku thotë se akti normativ i miratuar të dielën ende nuk është detajuar. Se paketa ofruar nga qeveria është e pamjaftueshme dhe nuk zgjidh absolutisht nevojat që kanë sot shtresat në nevojë. Sot llogariten mbi 65.000 deri në 80.000 biznese të vogla, të cilat kanë mbyllur dyert dhe janë pas një aktivitet si pasojë e masave të marra për parandalimin e pandemisë. Rreth 35.000 në rastin më të mirë janë të përjashtuar nga paketa që ofron qeveria. Çfarë do të ndodhë me ta? Kush do të kujdeset për ta? Thirrja e Tabaku ndaj qeverisë është që të anullohet çdo transakcion tjetër deri në tejkalimin e kësaj situate, e për të shkuar në ndihmë atyre që kanë më shumë nevojë. Qeveria duhet të veprojë pa asnjë vonesë për t'i ardhur në ndihmë familjeve në pamundësi për të ushqyer fëmijët e tyre. Ky është një detyrim i saj ligjor dhe kjo nuk është çështje as e dëshirës dhe as e vullnetit të Edi Ramës.
Kuvendi do të qëndrojnë nga dishmëri dhe komisionet e tij do të mblidhen online. Sot konferenca e kryetarëve miratoi kalendarin e punimeve dhe grafikun e shqyrtimit të akteve normative. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi nënvizoi se Kuvendi i Shqipërisë do të vazhdojë të funksionojë edhe në kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme. Veprimtaritë parlamentare do të zhvillohen online, po kështu edhe mbledhjet e komisioneve të përhershme në varësi të situatës së pandemisë Covid-19 do të vendoset edhe për caktimin e mbajtjes së seancës së ardhshme plenare. Dymbëdhjetë është numri i rasteve të reja me Covid-19 nga Ministria e Shëndetësisë. Konstatohet një rënje e rasteve të prekura në krahasim me një ditë më parë, ku pothuajse të njëjtin numër testimesh u evidentuan 28 raste të reja. Bilanci i viktimave shkoi sot në 8, nga ana tjetër një mjek dhe një infermier janë mes 31 të shëruarve. Në 24 orët e fundit janë testuar 102 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 12 raste të reja me Covid-19. Deri në këto momente janë testuar 1246 raste të dyshuara dhe prej tyre konfirmuar pozitiv 186 raste. Gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme dhe në mëngjesin e sotëm kanë ndëruar jetë 2 pacientë, një 85 vjeçare nga Tirana dhe një 66 vjeçar nga Fjeri, të konfirmuar me Covid-19 në spitalin infektiv. Për fat të keq, shkon në 8 numri i personave që kanë ndëruar jetë me Covid-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve në këtë moment të vështirë. Në shërbimin infektiv aktualisht janë të shtruar 77 pacientë, 5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavione janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Harta e të prekurve nga Covid-19 është trirë tashmë edhe në Puk dhe zgjerohet në Tiranë, Korçë, Fier, Shkodër dhe Durrës. Përveç rasteve të zbuluar, për të cilat po kryhet hetim epidemiologjik dhe ku po punohet me shumë intensitet nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitiv dhe ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të kësaj sëmundje. Ky ishte përditësimi i Task Force-së së shëndetësisë për të dhënat e fundit për vendin tonë të bërë të ditura gjatë paraditës së sotme. Ndërkohë do të shohim edhe një herë hartën ndërkombëtare të Universitetit Amerikan John Hopkins, ku sipas të dhënave të përditësuara minutë pas minute, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç kemi njoftuar dhe më herët, qëndrojnë në krye të vendeve më të prekura me numrin e të infektuarve më të lartë në të gjithë botën. Jemi aktualisht që flasim në 97.028 të prekur. Pra shohim dhe hartën e Amerikës, ku ngjyra e kuqe na krijon dhe ide, na jep të kuptojmë se si është shtrirë ajo në pjesën lindore, më shumë në raport me pjesën perëndimore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por vlen për të theksuar se të gjitha shtetet amerikane janë të prekura. Aktualisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me shifra zyrtare janë ndarë nga jeta 1475 persona dhe janë rekuperuar, janë shëruar 816 persona në të gjithë bilancin total të Amerikës dhe situatës së saj përballë koronavirusit. Në fakt, ju referuam shifrave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës jo pa qëllim, siç tham, Amerika rezulton me numrin më të lartë të prekurve në të gjithë botën, shifrat rriten në mënyrë të frikshme, dhe për të folur për situatën atje ne do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë mjekun epidemiolog dhe njëherë profesor i mjekësisë klinike në Cornell, zotin Skënder Mirtezani. Mirëmbrëma. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Gëzohem që jam me ju, faleminderit për statistikën e fundit, jeni edhe para meje me numrat që i prezentuar. Vërtet kemi të bëjmë me një virus që doli pak nga kontrolli i njerëzve, po jo nga kontrolli i virusit të vetë. Ata krijojnë gjenerata të reja, ne ndodhem të jemi
të merremi me një gjenerat shumë të rrezikshme, shumë virulente, dhe me shumë fshehtësi edhe gjëra të pa definuara akoma. Mendoj se kjo korona e sotshme do të zbutet, nuk ka askush në një predikim apo në një mendim se kur do të ndalet forca e saj. Nga biologjia dhe historia njerëzore me viruset, ne shpresojmë se unë mendoj nga diku nga fundi i majit mund të qetësohet, po ta marrim eksperiencën kineze, me siguri atëherë do jetë koha kur do të zbehet, po njëkohësisht ne shpresojmë se ndonjë nga barnat, jo vakcina, por ndonjë nga barnat do të jetë prezente në marketin botnor. Doktor, flisni për rang global, pra kur thoni këtë parashikim tuaj që në fund të majit do të ketë një qetësim të situatës për hapjes virusit? Apo i referoheni Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Më shumë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për arsye se kronologjia e pandemisë nuk ishte e njëjtë për çdo vend. Po kemi të bëjmë me një virus që e bën punën e saj. Dobësia e shkencës së mjekësisë është ajo që nuk mundet, edhe ne gabojmë shumë që nuk jemi dhënë më tepër studimit të krijimit të vaksinës në kohë të duhur. Ajo metodologji atë metodologji nuk e kemi. Pak ta sqaroj punën e virusit. Virusi ta marrim shembullin e gripit me cili kemi përvojë të madhe. Edhe ne i humbëm 18 milion njerëz para 100 vjet. Virusi kur depërton në organizëm, në agent të papregaditur, organizmit i duhen 1 javë deri në 10 ditë të krijon ushtrin kundër virusit. Virusit i duhen 3 deri në 4 ditë, 5 ditë që ta mund organizmin. Këtu është problemi. Kush fiton në këtë rast? Fiton organizmi i shëndosh. Çdo njeri me sëmundje kronike, për shembull ta marrim diabetin, që është më i shpeshtë, sistemi imun në diabet është shumë i ngadalshëm. Prandaj ata janë pjesa, mendoj për mua, më vulnerabile se ata me sëmundje kardiovaskulare. Pastaj kuptohet ata që janë me ilaçe për imunosupresion, edhe ata janë të rrezikuar njësoj si me diabetin. Kjo është një kronologji e natyrshme e virusit. Po edhe një statistik tjetër, në këtë sezon të gripit ne kemi afër 18 milion të identifikuar me 10.000 të vdekur, deri në katë që sezoni akoma zhvillohet. Po puna është se me virusin e gripit ne kemi bërë një miqësi, kemi vaksinën, kemi ilaçin, ashtu që po të niset me kohë mund ta ndalojmë. Kjo e njëjta do të ndodhë edhe me koronën. Ne duhet kemi vaksinën, duhet kemi ilaçin, e pastaj të vazhdojmë dhe ta fitojmë këtë luftë në cilin e bashkoj tërë botën. Doktor, shoh që ju jeni në detyrë aktualisht, jeni në punë apo jo, mund të na shpjegoni në cilin spital ndodheni që të kuptojmë dhe të marrim pak më shumë informacione dhe detaje më shumë nga ju, dhe a ka të prekur aty në spitalin ku ju punoni? Ka të prekur në çdo spital të Amerikës, mendoj, edhe më të rrezikuarit janë punëtorët e shëndetësisë. Pastaj ata që i shërbejnë publikët, policët janë gjithashtu të rrezikuar. Unë mundohem të studioj, ta kap hapin se duhet të sugjeroj pacientëve se si të cilin edhe si të veprojmë këtë situatë. Unë zyrën private time në mbylla para 3 javësh, edhe fillova të punoj vetë. Kush kishte nevojë për ekzaminim dhe për testim, unë isha i gatshëm të shkoj edhe t'i pres jo te zyra, po jashtë zyrës, në automobil, edhe e bëja testin. Deri tani në zyrën time kam identifikuar afër 8 të sëmurë, 3 janë shqiptar, edhe janë me shëndet të mirë, vetëm një më i moshuar të edhe të 2 vjeçar është pak në situatë më të vështirë, ai është i shtrirë në spital, po 7 të tjerët janë në gjendje shumë të mirë, edhe jam gjithmonë çdo ditë në telefon me ta. Sipas shifrave që raportohen të paktën në mediat në Shtetet e Bashkuara, si është situata atje? New York, në çfarë pozicioni është New Yorku në referuar shifrave, doja t'ju pyesja? Sa më shumë është shumë i prekur, është mesatarisht, është lehtë i prekur, është shumë i prekur New York, apo jo? Është shumë i prekur se sa që e prezantojnë numrat. Unë mendoj se nuk kemi mundësi që të testojmë çdo njërin,
po numrat janë ndoshta 3 fishi, 4 fishi asaj që ne sot e dim, edhe nuk mund të prezantojmë diçka që nuk e shohim. Po në çdo viroz, edhe pse për shembull morbilet janë shumë më të rrezikshme edhe rubeola shkojnë transmetohen më shpejt njëri, korona nuk është aq e shpejt, po është virulente. Nuk e dim se si veç për hapjes me pikat e pështymës ose spërklat e pështymës, ata udhtojnë larg deri në 2 metra. Tani çfarë ndodh? Ne mendojmë se ata udhtojnë 2 metra edhe binë në tokë. Tani kemi një studim shumë të vogël, po jashtëzakonisht të rëndësishëm. Këtë e desha edhe tua tregoj shikuesve edhe gjithë Shqipërisë. Patjetër. Është një studim shumë i vogël, po shumë i rëndësishëm. Tani në një eksperiment hulumtimor është përdoftuar se virusi qëndron afër 3 orë në ajër. Kjo edhe pse nuk është përhapur as në emisionet e Amerikës akoma, po këtë që e lexova më bën të kapemi për çdo gjë që kemi. Ky ulëmtim flet shumë. Do në 3 orëshin duhet spaku ta përdorim në për spitale, në për rrugë e gjithandej të bëhet në një lloj dezinfektimi. Nuk mund të jem specialist në të gjitha fushat, po dikush duhet merr masa për këtë. Sidomos në për spitale, mbasi më të rrezikuarit janë punëtorët e shëndetësisë, aty duhet kemi shumë kujdes. Ta përdorim këtë. Edhe një gjë tjetër që nuk është thënë me të madhe, gjatë viremis kuptohet, virusi është edhe në gjak, përcjellet në gjak, po gjithashtu është edhe në nevojën e madhe, feqes apo ashtu në feqes, është edhe ajo. Do të thonë kujdesi i madh në për shtëpia, ku ka të smur, pastrimi, do të jetë dezinfektimi, do të jetë prioritet. Duke qenë se përmendet pak përpara masat, doktor, si shihni masat që po merren? Të paktën në New York, aty ku ju jetoni dhe punoni, dhe besoj keni një vëzhgim kritik, me sy kritik të situatës, apo shmanget përhapja nëpërmjet këtyre masave? Më duke se shmanget, po mos ishin masat, po mos ishte reagimi i presidentit Trump me taskun e vet, do të ishte kjo me për masa shumë më të mëdha. Kur e krahason me 10.000 të vdekur nga influenza, nga gripi, me ilaçet që kemi, me vaksinën, mendoj se nuk jemi keq në këtë luftë me koronën. Po, duhet me i ndjek masat. Më thanë, me mbajt distancën mes njëri tjetrit prej 2 metrave, spaku. Dërtet e saktë është 6 feet, që të në anglisht është 1.82 metra. Këtë distancë me mbajtur, edhe për shembull nëse dikush kollitet. Ai territor ku është kollitur, duhet tjetë i kujdesshëm çdo njeri që kalon aty, duhet përdorin këto sprejet që janë dezinfektues. Unë në Facebookun tim i kam të gjitha metodat e dezinfektimit, është shumë e thjeshtë, jam munduar që të jem shumë i thjeshtë që ta kapet çdo njeri, çdo person mos i hiqë nga syri. Komplikimi i situatës rëndon popullatën, duhet një mënyrë sa më të thjeshtë të shpjegohet se çfarë duhet të bëjmë. Jam shumë i kënaqur me veprimin e kryeministrit, në një afat shumë të shpejtë mundsoj që njerëzit të jenë pak më të sigurt. Ndërkohë, duke qenë se përmendet dhe masat dhe sjelljen e autoriteteve, është kthyer në një temë debati kjo e testimit, doktor. Si funksionon atje? Të paktën këtu tek ne, sipas asaj që ka bërë të ditur Ministria e Shëndetësisë, testohen pacient potencial që shfaqin simptoma të rënda. Pra nuk i ofrohet testimit çdo kujt që ka një dyshim. Si zhvillohet ky proces në Shtetet e Bashkuara? Shumë e saktë, e njëjta metodë, e njëjta metodologji. Nuk ka mundësi që çdo kush të testohet. Testohen ata që janë me simptoma, sidomos është treshi i simptomave, është grupi me temperaturë, me kollitje të thatë, edhe me problemet frymarrjes. Këto janë 3, ky është grupi që do të testohet. Nëse edhe 20 vet kapen se janë pozitiv, masat duhet merren me njëherë, pa marrë parasysh. Neve edhe nuk na lejojnë të bëjmë testime të kota. Na ndalon Departamenti i Shëndetësisë, nuk ka nevojë. Tani e dim se është aty. Ne duhet vazhdojmë luftën të ndihmojmë atyre që janë më të dobët, edhe ata që nuk mund ta përballojnë. Megjithatë, doktor, të paktën nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, diku tek 5 ditë apo një javë më herët është dhënë
apeli test, kujtoj këtu edhe deklaratat paktën nga mjek apo doktor dhe funksionarët të autoriteteve mjekësore në Gjermani që thonë testimet e shumta që ne kemi bërë na kanë bërë që t'jemi në këtë situatë, pra t'jemi diku tek një pozicion më i favorshëm në raport me smundjen, duke qenë se Europa ka Spanjën dhe Italinë në gjendje shumë kritike. A duhet bërë më shumë teste që të parandalohet përhapja? Nuk jam i atij mendimi. Ne derisa e kemi virusin në qytete, do të miren masat mbrojtëse. Edhe po të përdoftohet se është korona pozitive, çfarë do bëjmë? E njëjta punë, izolim në shtëpi, maskën, kujdes me familjarët. Do të thënë nuk ka në ndryshim madh, jo se ne do të testojmë edhe kemi ilaçin të veprojmë me njëherë. Mendoj se testimi i tepërt nuk lun aq rol të madh se sa masat e përgjithshme për të mbrojtur. Ne akoma nuk e dim ky 3 orë që është i saktë. Po të jetë ky 3 orë që i saktë, po të bëni edhe studime të tjera, ky është rreziku i madh aty. Shërbimi publik i shëndetësisë duhet merr masa rigoroze, edhe më rigoroze se këto që ekzistojnë. Po, duhet të them, edhe po ta testoni pozitiv, çfarë do bëni me testin? Ilaçin nuk e kemi, vaksinën nuk e kemi. Është komplet ky problem është në duart e shëndetësisë popullore, është në shëndetësinë publike. Ka një habi, doktor Myrtezari, në qasjen e sistemeve të ndryshme shëndetësore. Pra, Shqipëria, me sa duket, pas ka të njëjtën metodologji ashtu siç veprohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Gjermani, autoritetet thonë që ne nuk i lëm pacientët të shkojnë në simptomat rënduara, pra në fazë të rënduar të shëndetit, me temperaturën, me kollën e fortë, thatë. Përse ka një qasje ndryshe në sistemet ndryshme me shëndetësie? Nuk e di sistemi gjerman si e ka zbuluar metodën se do të shkon dikush në atë fazë. Është e papredikueshme. Po tjetë vetëm me smundje kronike, po, duhet mbrojtje maksimale. Unë i bëj trajtimet e mia që kur unë bila atë sistemin e simptomave, eksperiencia ime kërësisht ndryshe, me gërvishtje të fytit, edhe pa temperaturë, gërvishtje e fytit edhe kolli i thatë, për mua është simptomi mjaftueshëm që të filloj kurën me antibiotik të thjeshtë, si me trajtu që mos të ketësohet. Edhe kam pas mjaft sukses me këtë. Unë e fillova ibuprofenin që u përfol shumë në shtypin francez, andej, po tani e morëm letër nga Organizata Botërore e Shëndetësisë se ibuprofeni është gjë e mirë. Mos e ndaloni, se vetëm ibuprofenin ka si me paracetamolin ka efektin e vet antiinflamator, edhe shumë më i mirë se te viruset. Pastaj po të ketë problem me rrugët e frymarrjes, atëherë azitromicina është ajo që duhet hyrë në punë më njëherë. Ashtu që ta pengon, kështu pengohet edhe në shtëpi, nuk ka nevojë të jesh në spital për këtë, që ta pengojsh situatën më të keqe. Tani smundja është ndarë në 3 kategori, me simptoma të buta, me simptoma serioze, edhe me simptoma kritike. Me simptoma të buta është 81% e popullatës që e kalon, edhe nuk mirret vesh, fiton imunitetin edhe ja fitimi. Pjesa e dytë është që mund të ketë edhe pneumoni, edhe marrje të frymarrjes, po kjo pjesa e dytë është vetëm 14% që u bën 95%. 5% që është ajo me smundje kritike. Po 5% që në 1 milion, sa vjen? 10%, 10.000, 100.000, 50.000, afor 20.000 vetë. Është nga këta 5% me smundje kritike që mbarojnë me frymarrje artificiale. Këta, për shembull, 2.3% është fataliteti në këtë grup të 5%. Do të thonë, nuk është as numri i madh sa i kanë kriju influenza ose të tjerat. Problemi është se nuk ka të ndalur, se në mënyrë eksponenciale shkon lart. Vetëm metodat e mbrojtjes ata që janë ndërmarrë në gjitha shtetet, po kanë ardhur nga CDC, Center for Disease Control, të ne, qendra për kontrollin e smundjeve, edhe nga NIH, National Institute of Health. Nga këta dy burojnë të gjitha informatat me evidencë që pastaj përhapet në Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Doktor, përmendët medikamente pak më herët, me çfarë po i trajtoni aktualisht ata që janë të prekur nga koronavirusi? Kush cilësohet si ilaçi më i efektshëm në gjithë këtë situatë? Kjo ilaçi i malarjes është treguar shumë i mirë, bashkë me azitromicinën. Po e përdorni ju ata atje? Ata përdoren në spitale më shumë. Përdoren në spitale ata që kanë pneumoni, kanë ndezjet mushkrive, përdoret edhe hidroksiklorokwina është më e mirë se klorokwina, edhe këta janë treguar shumë suksesshëm, edhe shumë
persona kanë dalur nga respiratorët, nga ata mushkrit artificiale, edhe kanë fituar luftën me koronën. Do me thënë, ka një sukses, po nuk është e generalizuar, nuk mund të themi se suksesi ka qenë mbi 50%. Janë provuar shumë ilaçe tjera. Një ndër ato ilaçe është edhe një antitrup i cili lidhet për një nga shkaktarët e inflamacionit që është interleukina 6. Po me atë shumë pak sukses ka. Tani janë përdorur të ilaçet e HIV-s, nuk e di, themi SIDA, HIV-AIDS, po. Po, HIV-it, janë përdorur po me shumë pak ose as pak sukses. Do të thënë, punohet me të madhe, studiohet me të madhe, vetëm ilaçi që është përdorur në SARS-in 1 apo SARS-in e parë të vitit 2002, tani COVID-19 është emri i sëmundjes. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që u pru vendimi në shkurt. SARS-CoV-2 është virusi i ri që është i ngjashëm me atë 2002-shit, po ka enzime të veçanta. Edhe është një ndër ilaçet që është bërë për SARS-in e parë, përdoret pak me sukses, më me sukses se me këta të tjera. Këta i përdorin në për spitalet e pacientët e vështirë, ky 5% që folën pak më parë. Doktor, ju përmendet të shëruarit nga gjithë kjo situatë, a je i rrezikuar sërish nëse prekesh nga COVID-19? Shërohesh, më pas çfarë ndodh? Je sërish i rrezikuar? Shumë pak, rreziku është jashtëzakonisht i vogël. Diku 0.45% në Amerikë është numër jo signifikant statistikor, po çdo jetë e njeriut është me rëndësi të madhe. Flas tani me statistike dhe nuk është fair ndaj smundjeve dhe atyre që janë dësmur. Po imuniteti në koronaviruset zgjat 1 deri në 2 vjet. Diçka e ngjashme si me virusin e gripit. Nuk e dim se sa do të zgjat imuniteti me këtë, se intensiteti i këtij virusi që është mutant është shumë i fortë. Pastaj që është me rëndësi për publikun të tregoj edhe përcjellja, transmetimi. Transmetimi më i madh është në ditët e para kur fillojnë simptomat. Që kollitja kur fillon është transmetimi i lartë. Ka pas raste pas simptomat që janë gjetur të jenë të rrezikshëm edhe ata e përcjellin. Ka një studim për 29 pacientëve, ku gjysma e tyre, kur është bërë kompjuter tomografia, janë gjetur ndezjet mushkrive brenda. Do me thënë edhe këta me kollitje, me teshje, me të folur e përcjellit. Është një situatë dramatike që duhet me i hapë sy, sidomos organeve që janë përgjegjëse Departamentit të Shëndetësisë edhe tjerëve. Unë nuk duhet, kam shumë të them, po nuk duhet ju marrë shumë kohë, po të keni ndonjë pyetje tjetër rrethoni. Transmetimi bëhet prej ditës së 2 deri në ditën e 12. Observimi bëhet 14 ditë, pastaj pas simptoma njeriu lirohet nga karantina. Po, është parë se pas ata që e kanë pas smundje, mund ta përcjellin smundjen për fat të keq, ky e kanë mbyllur në numrin 14, po nuk është numri 14, shkon prej 2 deri në 37 ditë. E qartë. Prandaj këta numra janë shumë me rëndësi për të evituar dhe për prevenim. Edhe diçka të fundit, doktor, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po jo vetëm edhe në shtetet tjera, është folur për vaksinën kundër koronavirusit. Çfarë mund të themi për këtë? Çfarë shpresë duhet të mbajmë? Nuk e di, pak para e përmenda dobësinë tonë që nuk kemi krijuar metodologji apo që të bëjmë vaksinën më shpejt. Derisa trupit i duan 10 ditë ta mbron veten, virusit i duan 3-4 ditë që të bën dame. Vakcina është shumë e vështirë. Unë sa dje mbarova leximin deri ku jemi me vaksinën, disa që janë shumë konservativ mendojnë se do të shkojnë deri në 18 muaj. Prandaj shpresa më e madhe është te ilaçet, si Tamiflu që ishte për gripin, të kemi një ilaç, po të jetë edhe i SARS-it të parë, po të bëhet sa më shpejt, do të jetë një fitore e madhe. Unë mendoj më shpejt do vjen ilaçi se sa vaksina. Profesor Skënder Myrtezani, unë ju falenderoj për këtë komunikim dhe informacionet që përcollet. Me kënaqësi të madhe, jam i gatshëm në çdo kohë, kur të keni nevojë. Punë të mbarë dhe uroj që të jeni i mbrojtur, duke qenë se jeni edhe në punë. Faleminderit shumë.
Deputeti i Kuvendit Shqipërisë Adriatik Alimadhi dhe bashkëshortet e tij kanë rezultuar pozitiv me virusin pandemik. Nga vetë karantinimi, opozitari bëri thirrje qeverisë që të shoh kushtet skandaloze të shërbimit spitalor. Kryeministri Edi Rama ndërkohë replikoi me të në rrjetet sociale duke thënë që për vlerësimin e situatës do të flasin ekspertët. Pas dite vonë Alimadhi është shtruar në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare në Tiranë, ku është duke u monitoruar. Deputeti Adriatik Alimadhi dhe bashkëshortja e tij rezultojnë pozitiv me koronavirus dhe po qëndrojnë të vetë karantinuar. Lajmin e ka bërë të ditur vetë opozitari, i cili përmes një statusi të gjatë në Facebook akuzon kryeministrin Rama për kushtet skandaloze të shëndetësisë. Alimadhi shkruan se ka zbuluar se është prekur nga COVID-19 më 24 mars dhe thot se prej asaj dite nuk ka pasur asnjë interesim nga bluzat e bardha, ndërsa denoncon kushtet jo të përshtatshme të autoambulancës që shoqëroi në sanatorium. Alimadhi bën thirrje Ramës që të heqë dorë nga propaganda, por të shohë realisht situatën e vështirë me të cilën po përballen shqiptarët. Nuk ka vënuar reagimi i shefit të qeverisë, duke i uruar shëndet e shërim deputetit Alimadhi. I mirëkuptoi fjalët e tij të tepërta në kushtet në të cilat ndodhet, duke ju lutur të ndjekë këshillat e mjekëve e të mos mbi stresohet për strategjinë e luftës, të cilën e vendosin ekspertët e shkëlqyer që kemi, jo ne politikanët. Italia shënoi ditën më të errët që prej shfaqjes së koronavirusit. 969 ishin viktimat e 24 orëve të fundit në shtetin fqin, duke e çuar në mbi 9100 numrin total të jetëve të humbura. Megjithatë, mjekët atje flasin për një ngadalësim të kurbës së të prekurve. Janë 9134 viktimat e koronavirusit në Itali, 969 prej të cilëve në një ditë të vetme. Kjo është dita më e zezë që prej shpërthimit të pandemisë. Ndërkaq lista e gjatë të infektuarve shtohet me 4401 raste të reja, për një total prej mbi 86.000 personash. Por ndërsa shifrat janë therrëse, autoritetet në Lombardi flasin për ngadalësim të kurbës së pandemisë. Spitalet në të gjithë rajonin raportojnë rënje të rasteve me COVID-19, çka sinjalizon dritën në fund të tunelit. Nga sheshi i boshatisur i Shëmpjetrit, Papa përcjell një mesazh të jashtëzakonshëm, urbi et orbi, duke u lutur për fundin e pandemisë. Duket sikur ka zbritur errësira, por duhet të qëndrojmë të bashkuar. Zot mos na lër vetëm në mes të stuhisë, tha kreu i Selisë së Shenjtë. Ndërkaq autoritetet kanë autorizuar ilaçet kundër malarias dhe sidës për trajtimin e pacientëve me koronavirus. Pacientë prekur nga koronavirusi në Itali po zhvendosen në spitalet gjermane në atë që ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas e ka quajtur një shenjë të solidaritetit evropian. Spitale me kapacitete shtesë do të pranojnë të paktën 47 persona në gjendje të rëndë dhe disa prej të cilëve në Dresden. Grupi i parë, tashmë prej 6 pacientësh italian, ka mbritur në aeroportin e Leipzig ditën e martë. Sistemi shëndetësor në Itali është pranë kolapsit sipas raportimeve, ndërsa numri i infektuarve i ka tejkaluar kapacitetet e spitaleve, sidomos në veriun e prekur më rënd. Në listën e gjatë të sëmurëve janë edhe shumë punonjës të shëndetësisë, ndërsa 44 mjek italian raportohet kanë humbur betejën me COVID-19. Përshkallëzohet situata me koronavirusin edhe në Britaninë e Madhe, kryeministri Boris Johnson dhe ministri i shëndetësisë rezultuan pozitiv nga virusi. COVID-19 prek edhe kryeministrin britanik Boris Johnson. Numri 1 i Londrës tha se ishte nënshtruar testit me këshill të ekspertëve mjekësor pasi kishte pasur koll. Megjithatë, 55 vjeçari këmbgulse ka simptoma të buta dhe s'është ende i vendosur të drejtojë betejën kundër koronavirusit në Britaninë e Madhe. Përshëndetje miq, dua t'ju informoj lidhur me diçka që ndodhi sot. Pata simptoma të buta të koronavirusit, si koll dhe temperaturë dhe ju nënshtrova testit. Jam pozitiv, kështu që do të punoj nga shtëpia, po vetizolohem sepse është gjëja që duhet bërë, por mos keni dyshime se përmes teknologjisë moderne do të vazhdoj të drejtoj luftën kombëtare kundër koronavirusit. Njoftimi nxit frikën se kriza në vend po përshkallëzohet. Numri i viktimave u rrit në 578 të njëjtën nga 422 që ishin të martën. Rastet e konfirmuara janë mbi 11.600. Përballë krizës, qeveria është e vendosur të shpëtojë ekonominë. Ministri i Financave Rishi Sunak njoftoi se qeveria do të paguante edhe të vetë punësuarit me 80% të përfitimeve mujore për gjatë 3 viteve të fundit. Rreth 15% e forcës punëtore në Britaninë e Madhe janë të vetë punësuar.
një nivel i lartë ky që në grupin e 7 vendeve më të pasura te i kalohet vetëm nga Italia. Kina ndërkohë ka njoftuar ndalimin e përkohshëm të gjithë vizitorëve të huaj edhe nëse ata kanë një vizë apo leje qëndrimi në Kinë. Kjo bëhet për të frenuar një valë të dytë përhapje të COVID-19 pasi të gjitha rastet e reja në ditët e fundit kanë hyrë nga jashtë Kinës. Qeveria e Pekinit po kufizon gjithashtu linjat ajrore kineze dhe të huaja në një fluturim në javë dhe avionët të mos i përdorin më shumë se në 75% kapacitetit të pasagjerëve në kabinë. Gjatë 24 orëve të fundit, Kina ka raportuar 55 raste të reja me koronavirus, për të cilëve 54 kishin ardhur nga jashtë. Masat e reja të vendosura nuk aplikohen për diplomatët dhe për personelin e linjave ajrore dhe gjithashtu mund përjashtohen nga ky ndalim edhe personat që kanë nevojë emergjente për të hyrë në Kinë. Volejbolli shqiptar, sikurse shumë aktivitete në vend, është pezulluar, por komuniteti i këtij sporti ka se si të bëhet bashkë edhe nga shtëpitë. Lojtar, trajner apo ish ikona të rrjetës shqiptare bëjnë thirrje për të kujdesur në mënyrë që të japim fund sa më parë kësaj periudhe të vështirë. Koronavirus nuk e ka ndalur volejbollin shqiptar të bëhet bashkë në ditët e karantinimit, dhe pse jo, edhe nga parketet apo sallat e sportit. Me 10 volejbollist, ju përgjigjen nismës së kreut të federatës, Erlin Pëllumbi, duke ndarë mesazhe sensibilizimi në luftën kundër COVID-19. Nga ata të cilët përfaqësojnë vendin në arenën ndërkombëtare, volejbollist nga kampionati vendas, trajner e deri tek ikona të dekadave të mëparshme, rjeta shqiptare bën thirrje për të kujdesur sa më shumë në mënyrë që të rikthehemi sa më parë një prej sporteve më të dashura në vend. Unë jam Daniel Sujo, jam lindur në Korçë dhe jam në Los Angeles, Kaliforni. Kam luajtur volejboll me kombëtarën Amerikës dhe kam një mesazh për të gjithë popullin shqiptar. Edhe neve në Amerikë kemi një problem shumë të madh me koronavirus dhe po ju them, rini në shtëpi, rini me shëndet dhe ndihmoni njëri tjetrin. Qëndroni në shtëpi, pastroni duart, kufizoni takimet me njëri tjetrin. Pa panik për me kujdes të shtuar. Jemi një dhe do të kthehemi më të fortë. Kuptoni që është vetëm në të mirë të shëndetit tuaj dhe të familjarëve tuaj që mbase nuk kanë të njëjtin imunitet si ju. Ju lutem, ndiqini rregullat, qëndroni në shtëpi. Kujdesuni për të afërmit tuaj duke i mbajtur larg ata, sepse vetëm në këtë mënyrë i mbroni. Mos harroni të stërviteni edhe në kushtet e shtëpisë, të gjithë bashkë sigurisht do t'ia dalim. Qëndrojmë në shtëpi. Përgjegjësia nuk është vetëm individuale. Përgjegjësia është kolektive. Në jetë për të bërë gjëra të mira, duhet disiplinë dhe për të kaluar sa më shpejt këtë periudhë të vështirë, duhet disiplinë. Këshilloj ta shihni me pozitivitet qëndrimin në shtëpi. Gëzojuni kohës që mund të kaloni me familjarët. Lexoni dhe ka shumë ushtrime në kushte shtëpie për çdo moshë. Kombëtarja shqiptare Meshkuj Vendërkohë, e cila rikthehet pas një viti mungesë, pret të mësoj fatin e eliminatoreve të Europianit, nëse do të ndikohen ose jo nga koronavirus. Shqipëria do të sfidojë në fundin e muajit gusht përfaqësuesit e Slovakisë, Rumanisë dhe Zvicrës. Tour de France është ndër aktivitetet e vetme sportive fati të cilit nuk dihet ende për shkak të pandemisë. Edhe pse është ende herët për të vendosur pasi gara ciklistike i takon muajve qershor-korrik, organizatorët po mendojnë zhvillimin e saj pa mbështetës në rrugët e Francës. Turi i famshëm i ciklizmit tërheq mbi 10 milion spektatorë sa herë që zhvillohet, dhe ky event është një monument në Francë. Kemi kohë për të vendosur, le të fokusohemi në luftën e tanishme kundër koronavirus, u shpreh ministre e sporteve. Tour de France, prej themelimit në vitin 1903, është anulluar vetëm gjatë periudhës së 2 luftrave botërore. Është përfolur shumë se moti i ftohtë favorizon virusin COVID-19. Destina e nxehtë do të ndalojë pushtimin e botës nga ky virus, por si qëndron e vërteta? Do ndikim një material të zgjeruar të përgatitur nga meteorologja e CNN Tanja Porja lidhur me disa hipoteza mbi ndikimin e motit në pandemin globale. Shumë prej nesh besojnë dhe shpresojnë se temperaturat e larta dhe i nxehti do shpëtojnë botën nga pushtimi i koronavirusit. Ndërkohë, janë hedhur hipoteza mbi erën që përhap COVID-19, mbi lagështirën dhe rreshit që e favorizojnë këtë virus vdekjeprurës. Por cilat janë të vërteta? A do ta ndalojë stina e nxehtë pandemin globale? Le të analizojmë një nga një rolin e erës, temperaturës dhe lagështirës
në sjelljen e këtij virusi. Por, duhet të marrim paraprakisht në konsiderat faktin që ende nuk ka një raport shkencor I cili përligj lidhjen mot COVID-19. Sikundër, nuk ka studime që hedhin poshtë këtë lidhje. Pandemia e COVID-19 është një ekuacion me shumë të panjohura ku ndryshorja përcaktuese është sjellja e vetë virusit dhe jo moti apo klima. Por ne mund të analizojmë sjelljen e këtij virusi në mjedis, nga ku mund të gjejmë disa prej të panjohurave. Së pari, ky virus nuk është aerogen, fakti I cili hedh poshtë ndikimin e erës në shpërhapjen e virusit nga një zonë në tjetrën apo nga një rajon më I vogël në një rajon më të gjerë. Nga ana tjetër, virusi COVID-19 ka një masë molekulare të madhe, fakt I cili tregon se ky virus nuk qëndron pezull për një kohë të gjatë në ajër, por precipiton në tokë apo në sipërfaqe të ndryshme. Po ashtu, masa e tij molekulare në lagështirë të lartë dhe prani të rreshjeve shkurton akoma më tepër pezullinë e COVID-19 në ajër. Megjithatë, le të kthehemi sërish pyetjes, a e ndalon stina e nxehtë pandemin globale? Gjasat janë të mos e ndaloj, por do ta dobësojnë ndjeshëm këtë pandemi. Dhe kjo për shumë arsye. Ndërto, edhe kushtet e motit. Pasi analizat laboratorike tregojnë se ky virus është I paketuar në lëng yndyror, I cili e bën rezistent në temperatura të ulta, por nga ana tjetër, ky lëng yndyror nuk I reziston dot nxehtësisë. Ndërsa në zonat me lagështirë të lartë dhe motë të nxehtë, ky virus me të vërtetë që është shfaqur, përhapet, por ka treguar një nivel më të ulët të vdekshmërisë në popullat. Prandaj, shërimi prej COVID-19 vjen së pari nga izolimi, distancimi, të ndihmuar këto edhe nga moti I nxehtë që pritet të vijë në hemisferën veriore të globit. Këto informacione kanë qenë të fundit për këtë ditar special kushtuar koronavirusit. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit në a2cnn.com, do të gjeni të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj një natë qetë.